popullin e dy marsit të shpallim në nga ata kleptokacin. Ne do të shumim e diramën, me protesta lëvizit qytetare dhe me zgjedhje. Do të palosim, si ju duket si gjata juve. Çdo ligj që ai do të bëj kundër Metës, kundër Berishës, kundër kujdo që është në opozitë vërtet, ne do t'ia fusim atje ku ati i shijon më shumë. Opozita do t'i përgjigjet vëmë për vëmë Edi Ramës dhe do t'i shkulit gjithë vëmbët dhe të mballët e korruptuar Edi Ramës. E dim shumë mirë trimërinë dhe guximin e lepurushit Edi Rama. Nuk ka për të qenë Shqipëria çiflik i Edi Ramës. Kështu që si çuni pazari i ri që jam unë, do t'i them çunit kristaqit që unë te e kam mësu nga pazari i ri, unë i bie më të fortit. Nuk merr më me këto dop, me këto me... I bie më të fortit. Ky nuk është më i fortit, ky bën si më i fortit që ti trembi njerëzit edhe ti... Unë i bie më të fortit, edhe pus në mes. Të nderuar televizikues, mirëmbrëma. Rikthehemi sot në sezonin e ri me emisionin të paekspozuarit në televizionin MCN TV. Sikur se ndoqet, Ilir Meta me një kostum krejt të ri politik është i ftuar im për mbrëmjen e sotme. Është në metrat e fundit, Tirana është bërë e zhurmshme me trafik shumë të madh, por ne duke qenë skrupuloz në me kohën, menduam ta fillojmë së bashku me kolegët e mi dhe duke pritur ato pak minuta apo sekonda që zoti Meta të vi. Të nderuar të shikues, opozita shqiptare është sot në një udhkryq të madh. Vende si Shqipëria realisht kanë të nevojshme shumë opozitën. Dhe ato nuk mund të funksionojnë si një qoftë edhe si një demokraci shumë e dobët. Por, çfarë opozite kemi ne sot? Ku po shkon ajo? Ishte me një retorikë të nxehtë, ishte bërtitur që shtatori do të jetë tym dhe flak. Do të jetë një eksplozion i madh. Fakt, sot jemi në datën 12, atë po vjen mesi shtatori dhe ne ende nuk është se kemi në një veprim të vërtet të opozitës. Për të kuptuar më tej si thash Ilir Meta do të jetë pas pak çastësh dhe për të realizuar emisionin e mbrëmjes sotme do të më ndihmojnë kolegët Neritan Sejamini, Anton Abilekaj dhe Denis Dynjaja. Mbrëma. Faleminderit që jeni me mua në mbrëmjen e sotme. Zoti Sejamini tani kohë e vështirë për opozitën. Ne do të përpiqemi ta pyesim zotin Meta për problematikat e reja të opozitës. Në fakt, mua më duke sikur nuk ka në ndryshim të madhë. Realisht, ka kaluar një verë shumë e nxehtë për te i parashikimeve dhe për te i gjithë shkaje, po përveç temperaturave të larta, nuk është se kemi një opozitë, për kundërshtim kemi një opozitë për qartë, të ndarë, dhe ndoshta sot ne do të përfitojmë të ndriçojmë në një. Ndërsa ju po flisit, mua më bëri përshtypje fjala udhkryq, si metaforë që përdoret. Dhe nëse opozita do ishte në udhkryq, mendoj do ishte gjë mirë, sepse do ishte duke parë në drejtime të ndryshme. Ndërsa më duket se opozita e ka zgjedhur rrugën, është një rrugë e rrahur në këto 10 vjet. Është rruga e deklaratave hakerruese, dalin me radhë njëri mbas tjetrit, bëjnë deklaratat, i flasin gjithmonë Edi Ramës, atij drejtohen, i thon ti na bën, ti s'na bën, ti je, ti nuk je. Hakerohen, her pas here duan të bëjnë protest, por nuk sjell asgjë të re. Nuk sjell. Në qoftë se është pritur një ndryshim, deri më sot duket që ky ndryshim zorse po vjen. Është folur vazhdimisht që opozita ishte në pozitë vështirë dhe në fakt opozita ka qenë në pozitë vështirë, sidomos Partia Demokratike, sepse rrezikoi shpërbërjen. Nuk u shpërbë, fatmirësisht, mbeti e bashkuar, mbeti me bazën pothuajse të paprekur, por kaq. Kjo është opozita vitit 2013. Po edhe e rrudhur shumë. Sa po kështë humbur zgjedhjet, dhe tani duhet gjente një mision të ri, një vizion të ri, dhe gjitha gjëra. Partia Demokratike të pakten, se LSI apo Partia Lirisë është pak më ndryshe, nuk po i përgjigjet aspiratës shqiptarve për ndryshim. Në qofë se ne flasim qëfar duhet sot shqiptarë, duhet ndryshim. Dhe në qofë se ne flasim se
Çfarë po bën opozita? Po bën gjithçka vetëm se nuk po ofron ndryshim. Dhe ky është problemi që ka sot opozita dhe problemi që mund diskutojmë dhe sot. Dhe fakti që ne prap do flasim me zotin Meta për të ardhmen e Shqipërisë në vetvete tregon edhe këtë vazhdimsi të opozitës që mësum sa një ndryshim. Okej, se me shenja shumë jo sepse un kam patur një problem të vogël të nuk e kuptoj, ka ardhur, ka mbritur. Okej, ta presim zotin Meta atëherë apo? Atëherë okej. Okay. Okay, zoti Meta ka. Po bëjmë një koment derisa të vi zoti Meta. Domethënë, ka një lajm për te analizës paraprake që bëri zoti Seamini. Mendoj që sot kishim një figuracion politik, ishte përkujtimoria e Azem Ajdarit ku të dy krerët e opozitës, Berisha dhe Meta, e përkujtuan në mënyrë të ndarë këtë simbolik. Pra, vajti Berisha dhe familjarët e zotit Ajdarit dhe më pas shkoi zoti Meta. Nuk e di ishte rasi apo ishte e qëllimshme, por pikpyetje e madhe është edhe kjo historia e ndërtimit dhe shfaqjes së tyre në mënyrën se si po bëjnë opozitë. Mendoj që zoti Meta këtë herë ka vendosur që të bëjë rrugtimin e tij opozitar, për te fakti se çfarë bën Berisha. Mendoj që ka kalkuluar një rrugtim, ka një strategji, këtë besoj e tregon edhe protesta që do të zhvillohet nesër për inceneratorët, për te qëndrime që do të mbaj Partia Demokratike nëse do të marrë pjesë ose jo në protest, për te faktit nëse do të jetë Berisha apo jo në protest. Do vijojmë zotin Dynje, do okay, të thënë. E presim zotin Meta. Zotin Meta ka ardhur. Se po e bëni zotin Meta si shtatore, kupton që do bëni demonstrata, po nuk po i bëni. Edhe që kaloni. Vonesa. Na falni. Shumë vonesa gjithandej, po. Trafiku, një po, kjo ditë se s'është një shtator, është 12 shtatori, po si një shtatori ka qenë Perri Maco. Ma vetëm mos na e bëni si të mlaja. Se keni thënë shtator. Ankesa të mbarë. Shtatori i mbushur me demonstrata shumë keq. Mazalla. Trafiku shumë keq sot, po. Trafiku keq. Pra, të nderoj të shikues, unë e falenderoj zotin Meta, vërtet është një trafik shumë i ngjeshur dhe e falenderoj për pjesëmarrjen në bisedën sot. Për vonesën, pa problem. Ne filluam 3-4 minuta për të kenë kërkojmë ndjes për të përmbajtur programacionin ton dhe për teleshikues. Zoti Meta, ne folëm që diçka tjetër një ka vetëm një përjashtim në atë opozitin e shojmë përveç temperaturave të larta tham që për të sollëm këtë verë, temperaturë shumë të larta. Kemi dhe krijimin e Partisë Lirisë, që është një po, një transformim, si të thuash, ose i keni përsëri të dyja bashkë, është LSI-ja, edhe Partia e Lirisë, por, apo është vetëm e Lirisë, dhe ajo u mbyllën. Atëherë, ti u largove, ju u largove nga presidenca në datën 24. Ne kishin të lemëruar qartësisht veprimin tuaj politik, që do të kryeni. Në datën 25, ju veshët një kostum tjetër. Nuk vonuat, e veshët me njëra të. Tani, unë kam një pyetje që është më tepër dhe ju si një politikan rrace, për shumë mund të keni një përgjigje. Ore, jem më mirë se vite të tëra. Ndihesh më mirë në këto gjërat që kryon vetë, kur i kryeson dhe i kryetar të këto, apo ndihesh më mirë në vendet kur të vendet të vendosin të tjerët, ose atë dheu? Nuk e të proj që edhe në këtë pozicion të ri, atë dhe më ka vendosur, sepse kur kam pranuar për të kandiduar për president për para 5 vitesh, kam menduar kryesisht edhe si një rrugë dalje nga politika. Por për gjitha zhvillimet që kam ndodhur, që ne i kemi trajtuar të studio juaj edhe herë të tjera, e kam bërë qartë që në 26 prill, në mëngjes në 26 prillit, që në 24 korrik përfundoi mandatin dhe në 25 jam i detyruar të kthehem në politikën aktive, për arsye sepse Shqipëria kur s'ka qenë më keq se sa sot pas 32 vitesh. Në gjitha drejtimet, në drejtimin në kur s'ka qenë tani ju, por në fakt një nga autorët që e keni çuar Shqipërinë në këtë ditë jeni dhe ju. Tani dakord, ky është një mendim i juaj, por është një mendim i juaj, më fal, s'ka rëndësi, mund të jetë edhe i shumë të tjerëve. Por nuk ndaj këtë vlerësim pa përjashtuar përgjegjësitë e mia, për arsye sepse unë
gjithmonë kam respektuar parimet e demokracisë, gjithmonë kam respektuar kushtetutën e vendit edhe kam bërë përpjekje të më të mira që vendit mos humbas asnjë sekond në drejtim të integrimit evropian dhe procese tjera madhore që do ta kishin normalizuar vendin dhe do ta kishin degraduar në këtë stad në cilin jemi. Nuk mund të marr përgjegjësitë të tjera. U marr përgjegjësitë mia dhe se marr ato, fal, dhe se marr edhe ato jam këtu. Shiko, të mos keq kuptohemi në 2-3 pyetje të kësaj natyre që unë do të kem në fillim. Nuk keq kuptojmë. Këtë emision jo e di këtë punë. E di ju qendroni. Po nuk konformohem me atë që mendoj ndryshe edhe as ju s'konformohen. Por tani nuk dua të ju veçoj ju në këtë histori, përkundrazi. Edhe dy aktorët e tjerë për të qenë të ndershëm. Cilët aktorë? Themi që Edi Rama dhe Sali Berisha nuk bëjnë ndryshe. Paka shumë partitë i kanë si prona, se të them një detaj unë. Ti zbrite tani, pasi letë presidencën, more partinë dhe si nga vëshorte dhe brënda ditës, ndryshove dhe emrin dhe u bërë dhe të sisaj. Një loj si në senatorët që firmosëm në çdo ministri brënda 4 orëve. Nuk është shumë, nuk është shumë. Në fakt, kjo parti duket si parti Berishës, si parti familjare. Jo, nuk është kështu. Nuk është. Po, kjo është perceptim shumë i gabuar. Ajo është i parti që është krijuar, bazuar në emrin tim, në vitin 2004, dhe në idetë mia, për të zhbllokuar integrimin evropian që e mbajte Emante Peng Fatos Nano, në atë kohë, dhe garantoj dhe rotacionin në vitin 2004 të pushtetit, dhe garantoj dhe shumë procese të tjera pozitive. Ajo parti bëri një gabim fatal, leadershipi saj, që dogji mandatet, që nuk ishte i vendimi saj, fakt ishte i vendim i Partisë Demokratike, i leadershipit Partisë Demokratike, po ajo i mbajti ISON, që ishte i vendim tërsisht në kundërshtim me gjithë filozofinë edhe të asaj si forcë politike, se ishte parti institucioneve, ishte parti integrimit të Europian, por edhe ishte tërsisht në kundështim me gjithë vizionin tim dhe parajmërimet që unë kisha bërë prej kohësh që kjo do të ishte një çmenduri. Ata vënë një bast, siç ka plot njerëz që vënë baste, sepse i dhanë besën lulit, kështu që gjithçka më pas solli atë situatë të pakëndshme dhe nuk mendoj se ishte një imponim i imi ndaj një forcë të caktuar politike, por ishte një detyrim i imi për të orientuar ashtu siç duhet këtë forcë politike, dhe vetëm kaq por edhe për t'i dhënë një kuptim të ri në kushtet e reja në cilat ndodhet vendit të emergjencës rikvendosjes së demokracisë, të kushtetutshmërisë edhe të vetë liris. Po kush e mendoi këtë? A menduat juve apo menduan forumet? Se ne spam në forum të merrte në vendet në votim. Kjo e besoj se kjo ishte shumë e qartë. Spam njëri të deklaroi që duhet vi patjetër Ilir Meta në parti dhe të na ndroi edhe emrin. Ky është mendimi juaj. Fakti që gjithçka ne po themi çfarë pam, çish publik. Mi po dakord, ajo që pat ju është një përfaqësi, një konvent e cila e ka pranuar, e ka miratuar gjithë të ndryshim që ka ndodhur. Kjo është keni parë. Pasi u bën ndryshim. A keni qenë aty? Pasi u bën ndryshim. Kurdo? Pasi u bën ndryshimi, ata e miratuan. E këta e ka miratuar për para. Pasi u bënuan dhe nësa figura aty që erën treja, pa votuar, pa e njohur as njëri, pa tesër, pa gjë. Nuk shikoj që janë figura të pa njohura, për kundër, janë figura shumë të njohura, janë figura shumë të njohura, edhe të cilët japin një kuptim të ri edhe të trashëgimisë. Flasim për ndryshimin mes një partie institucionale dhe një partie familjare. Partia institucionale në vendimet e marrë institucionet, ndërsa në partinë tuaj vendimet e marrë familja. I dashur Anton, ky është vlerësimi juaj. Unë e mirë kuptoj edhe nuk dua të imponoj mendimin tim. Ajo ishte në konvent, e parlamentuar për kohësh, e bërë nga njerëz të zgjedhur, se ata zgjidhen jo vetëm jo një herë, janë të zgjedhur me mandat të përcaktuar, i morë vendime të hapur, me mbështetje të plot, ishte vullneti i tyre, kjo është e para. E dyta, kjo është një forcë politike që është krijuar me sakrificat të mëdha, nuk është dhurat nga askush, edhe unë e kam arë në një moment shumë të vështirë, edhe ishte detyra ime që ta merja këtë përgjegjësi, jo thjesht në raport me këtë forcë politike, por në raport me opozitarizmin, në raport me demokracinë. Kush është problemi? E kërkuat ju vetës, se përmendët Fatos Nano që pengon të integrimin. Fatos Nano, unë bizjetet dhe iku. Ju e keni 30 vjetë në politikë. Ju e kërkuat vetës të riktheni prapë politikë të një. Tani kështu e interpreton ju. Nes pamë
asnjë popull që të kërkon drejtimin tuaj politik. Kështu e interpretoni ju, po ju e keni parë konventën, ktheuni edhe një herë pamjeve dhe. Shumë dakord, dakord. Ktheuni pamjeve dhe. Kjo është pra, kjo vuajmë ne sot. Tre njerëz, po na i mbajnë politikën peng. Jo, jo. Ne pasaj u zonë një tjetër, ky është duke e bërë keq, ky është duke e bërë. Pse duhet të bëjmë politikën ta mban ai zotëria që ka kap gjitha pushtetet, që ka kap drejtësi. Po pra, po edhe ju keni kap opozitën tani. Cilën opozit? Opozit, pra, deri para 2 muaj ishtë bështet. Kushu ka penguar ju të bëni opozit? Ja, unë isha 5 vjetë president. Deri para 2 muaj ishtë bështet. O zëtri, kushu penguar juve të bëni një opozit? Po ju dhe përdoja... Më falë, po pëse? Këto ka hapshirë, në tile bëje. Partit e kalburat të koalicioni, tre partit e kalburat të këti tranzicioni, kanë kapur politikën Shqipëri. Dini më dhe bëni opozit, kushu ka penguar? Asë fonde, asë televizione, s'ka asgjë. I keni kapur ju gjitha. Si ka, i kap pushteti, nuk i kap opozita. I kap kapur ju bashkë. I kap pushteti. Ju shkollit e Irfanit, i kap Irfanit. I kapin inceneratorë. Dhe broni Irfanin, i kapin, bëgjo, i kapin PPP, ato i kapin. I kapin letë ndërtimit, paleja, ato i kapin. Bashkë, sistemi që keni ndërtuar ju. Nuk i kap opozita. Edhe ju kërëshit kërëministër. To janë, dhe gjo. Kërëshit kërëministër i kapin. To janë teorit, falë fakt, të janë teorit e Edi Ramës, të janë teorit e Edi Ramës për të ndarë fajnë dhe për të i bërë gjithisoj. Teorit e Edi Ramës janë që të rinë ju, se Edi Ramës me ju dhe me Sali Berishën, dolin fushat elektorale. Pa tjetër. E pat posterin Edi Ramës. Edi Rama i kishte blerë zgjedhjet me kohë. Sali Berishën dolin fushat elektorale. Edi Rama i kishte blerë zgjedhjet me kohë. Ja gogolat, më votoni mua, tha se janë gogolat. Gogolat tani kanë marrë opozitën. Enton. Edi Rama i kishte blerë zgjedhjet me kohë, kështu që a është i qeta i, shumë mirë, qofë sa ishi qetë që jam unë me Berishën shumë mirë. Sot po për atë i bënë ju, jo për atë i ka bërë i gramë. Qofë sa ishi qetë, s'ka si problem, vazhdojmë. Unë kam një pyetje tjetër në referencë të debatit me Antonin. Zoti Meda, në qofë se Rama i vodhi zgjedhjet, ose i ka vjedhur në vazhdimësi zgjedhjet dhe pritet që ti vjedhë sërish. Rama i bleu dhe i vodhi. I bleu se kështë e bler Luzim Bashën. Tani këtë e di gjithë Shqipëria. Tani po vinë... Falë, këtë e di gjithë Shqipëria. Pa e kemi thënë këtë, apo jo? Jo, do të themi prapë. Edi Rama kishte bler Luzim Bashën. Këtë do të themi 1000 herë. Më falë, do të themi 1000 herë. Edhe 100 herë. Sepse, më falë, për mes saj blerje, Luzim Basha bojkotoj reformën drejtësia, dha gjithë Edi Ramës. Dogji mandatet në mënyrë planifikuar. I dha gjithë pushtetin lokal Edi Ramës, kështu që... Dakord, ja faturojmë Bashës. Jo, nuk ja faturojmë. I japim faturën që i takon. I takon, pra në regullë. Po, kaq tani, vazhdojmë. U bë shumë mirë që u largua Luzim Bashës, sepse krijoi opozitën amorfe të... të deformuar e tjerë. Tani po vinë zgjedhjet lokale. Po. Qoftë se Rama jo a vjedh prap zgjedhjet, juve do keni një përgjegjësi, jo juve konkretisht, po gjithë opozita, Berisha dhe juve bashkë në këtë rast. Pra, në qoftë se Rama ose i fiton ose i vjedh zgjedhjet, çfarë përgjegjësi do mbani ju? E para dhe e dyta, në qoftë se do i prodhoni Ramës mandatin e katërt pastaj, do ishte fatale për Shqipërinë apo? Zotri, fatale për Shqipërinë është të ndalojmë së bëri opozit, qoftë edhe i sekond vetme. Të ndalojmë së denoncuari dhe të lëmë të vjedhë Edi Ramën i qetë, qoftë edhe i sekond të vetme. Rrim të zgjedhjet. Rrim të zgjedhjet. Jo, po sepse që të lëmë Ramën të vjedhë i qetë dhe i në zgjedhje, do thotë që të lëmë Ramën të qetë të vjedhë dhe zgjedhjet. Nuk e lëmë Ramën që të vjedhë, do krijojmë zgjedhje parakoshme nesër. Në qoftë se Rama jo a vjedh zgjedhjet nesër, çfarë përgjegjësi keni ju? Kjo është pyetja. Do të thotë çfarë përgjegjësi kemi ne? Do ta mbajmë ne përpara popullit shqiptar, falë të lutem, para atyre që janë opozit. Por ajo që është detyra jonë është çdo sekond në aksion për të mos e lënë Edi Ramën të vjedh i qetë popullin e Shqipërisë, së pari, së dyti për të shtypur të drejtat e qytetarëve shqiptarë, së treti për të mbajtur dhe mediat në për presione siç i ka mbajtur edhe siç i mban, për të mbajtur drejtësinë në presion që të mos hetojë dhe të zbardhi aferat e tmerrshme kriminale të Edi Ramës. Kjo është detyra jonë, dhe njëkohësisht të organizohemi edhe për zgjedhjet. Po këto janë detyra politike. Puna është tek puna është tek përfundimi, pra. Ju po flisni për para përfundimit. Ndërkohë un jam tek përfundimi. I bët gjitha këto detyra, nuk e lat Ramën që të vjedhë, të vazhdojë, krijoni hapësira për media, krijoni opozitë fort. Në fakt, rezultati në fund fare, Rama ju vjedh zgjedhjet, edhe vazhdon këtë pushteti lokal nuk, dhe të marrë një mandat tjetër. Nuk besoj, kjo është pyetja që kanë sot shqiptarë. Do ketë një opozit. Ajo që po të mfalë, nuk do ketë për ballë Ramës, më ta lë mua betin tani. Nuk do ketë për ballë Ramës. Një opozit në çdo rast si 26 prill, që flin dhe gjumë, si dhe Rama. Po ne duhet t'iki Rama, se duhet që të bëjmë një opozitë. Kaq më të lutem, po Rama do iki përpara, gjatë, pas, kjo është çështje, mfal, është çështje një procesi, është çështje procesi që ka të bëjë me faktin që
Zoti... Ne do të garantojmë një opozit okay. Në aksion të vazhdueshëm. Kaq. E tham. Zoti Rakipi, jo në pritje. Zoti Rakipi kishte zgjedhur një ekstrakt kur ju nuk kishit ardhur ende, ku kishte disa nga deklaratat tuaja të fundmit. Tani dhe ju thoshit do ta palosim sa i është i gjatë. Do t'ia fusim aty ku i pëlqen më shumë. Do i bie më shumë. O, ku shion, po që ka dhe më... Për ligjë, nëse okay. Ligjë do të bëjë. Do i shion më shumë, bie më të fortë demokratike. Më fal. Po. Këto janë disa retorika të cilat të krijojnë një lloj ndjesie jo fort pozitive, sikur nuk jeni aq i qetë politikisht. Pra ju nuk jeni kjo nuk është kjo natyra që tregon qetësinë tuaj, tregon përkundrazi, një lloj frustrimi, një lloj jo komoditeti politik. Unë jam shumë komod. Sepse jam i vërtet në gjithë angazhimin tim politik, pa njështë mënyrë se si e zgjellu një figur, në i moment, dinamika, diku me qëtësi, diku me shaka, diku me ton të lartë për të tërequr vëmendjen, kjo është zgjedhja ime, është si kurse dhe ju, bëni pyetje tuaja, bëni replika tuaja, sepse kjo është në të drejtën e secilit, të ketë profilin e tij dhe të ketë të zgjedhjen e tij. Pra këtu është unë jam shumë i qartë, unë jam shumë i qartë në të gjithë opozitarizmin tim. E para. Së dyti, jam shumë i vendosur për t'i shërbyer qëllimeve të mëdha të gjithë opozitës në Shqipëri. Pra gjithë atyre që janë në opozitë, jo që bëjnë sikur janë në opozitë, sepse këtu kemi të bëjmë me çështje midis demokracisë, don edhe praktikisht diktaturë, se autokracia thua se është diçka shumë e moderuar. Midis kleptokracisë, edhe midis një sistemi që funksionon për të gjithë qytetarë. Ju keni bashkëqeverisur me këtë qytetarë. Se kjo ndikon edhe tek më pas, lutem. Në deklaratën e qendrimit nuk shikojnë ai problem për besueshmërinë time. Se jam ini. Besueshmëria ime besoj se është. Po se jam ini. Zoti Meta, unë jam dakord që Partia e Lirisë ka është një organizatë publike po private. Është e padiskutueshme që ju jeni zgjedhur me vullnetin e anëtarëve të Partisë së Lirisë. Në këtë lloj kuptimi mund ta quash që ky është një veprim demokratik. Nuk ka asnjë problemi këtu. Por në qoftë se ne flasim për opozitën dhe flasim për ndryshimin e kësaj qeverisje, sepse ndryshe nga si e perceptoni ju, një pjesë e publikut e percepton që do të largohet Zoti Rama, që të qeverisë mirë shqiptarët, do të largohet ai thjesht, po të largohet ky model qeverisje, largohet ky model i bërjes politik. Ju e shikoni më thjesht, ndoshta më teorikisht dhe thoni të largohet Rama. Në fakt ne si shqiptarë, si qytetar, duam të largohet ky lloj model qeverisje. Dhe në qoftë se qëllimi është që largohet ky model qeverisje, i cili në bazë ka autokracinë, ka vendimarrjen arbitrare, ka korruptimin, klientelizmin, atëherë ne jemi të ndjeshëm për të gjykuar dhe partitë politike që pretendojnë të zvendësojnë partinë që është në pushtet. Prandaj ne jemi të ndjeshëm edhe për punët e brendshme të partisë. Keni shumë drejt. Lirisë. Ju mund të mos na jepni llogari, por unë mendoj që në një moment caktuar ju do na kërkoni ne votën dhe nëse ne kërkoni. Po, patjetër. Pra kjo është e para. Demokracia apo jo në Partinë e Lirisë është shumë e rëndësishme për të gjykuar dhe sepse un personalisht mendoj diçka ndryshe nga si e mendoni ju, po, nisëm nga. Kam pyetje, është anku njëri nga Partia e Lirisë për këtë çështje? Jo, gjykimi jonë. Do të mbaroj pjesën e dytë. Jo, jo, kam pyetje, është ankuar njëri? Jo. Po as nga Partia Socialiste nuk është ankuar njëri. As nga Partia Socialiste janë përjashtuar njerëz, janë përjashtuar shumë njerëz nga Partia Socialiste. Edhe në kohën e shokëve të vet pak persona ankoheshin. Pra, gjykimi një nga tiparet e organizatave autokratike është që ata që janë në krye dhe qeverisin arbitrare e kanë mbështetjen në një pjesë të madhe. Dakor gjithë. Pse e kanë me manipulim, e kanë është njësoj si dakor. Okej. Okay. Çështja është e tillë që unë mendoj që Zoti Rama apo ky model qeverisje largohet vetëm duke krijuar një model tjetër, alternativë tjetër për pushtetin. Me njerëz me integritet, me imazh dhe ide të reja, të cilët sillen në mënyrë demokratike brenda partisë tyre, bëjnë politikë në mënyrë demokratike dhe vetëm mbi këtë alternativë njerëzit atëherë do të vënë zgjedh do zgjedhin këtë alternativë. Dhe çështja është ku është kjo alternativë tek ju po të mund flasin edhe për opozitën. Dhe ky është qetësimi kryesor, që ne nuk shikojmë modelin ndryshe. Ta japun përgjigjen zotit Fiamini. Modeli ndryshe, ajo që dallon Partinë e Lirisë është që ka bërë qartë që nuk është thjesht për të hequr Edi Ramën, po për të çrënjosur gjithë të sistem që degradohet deri këtu që nga viti 2008 me ato ndryshimet që bën kushtetutës të gjithë balancat që u prishën e të parlamentit, e të deputetëve të tjerë që erdhëm këtu ku jemi sot. Dhe modeli është garantimi i ushtrimit të së drejtës për referendum nga populli shqiptar, një drejtë që populli ka në vetë kushtetutë si e vetmja mënyrë për të marrë në kontroll
këtë klasë politike. Sot, si, si, fal, si praktikisht, sot që do bërë referendumi? Referendumi... Po, bëtë referendumi merë Edi Rama 51% në këtë referendum. Nuk ka shansë të marrë Edi Rama... Po, në zgjedhjet e shkuara, të lutem. Zoti Rama me partinë social-demokrate ka marrë 51% votave shqiptare. Zoti, sejemi, ne dim se si ka marrë... Më falë, ne dim se si ka marrë dhe pse i mori. Tani, mos hymë tyre teorive. Referendumi ndryshon shumë, fal. I ka marrë duke vjedhur. Më fal. Ai vjedhi prapë. Prit, kam i pyetje. Po mi më dakord ashtu mendoni ju. Po pra, kam i pyetje. Ai ka vjedhur. Pyetja është pse një qytetar zgjedh që ti ja japi votën për 50 euro Edi Ramës dhe jo të votoj për Juve për të ardhur në pushtet. Sepse një qytetar duhet të kuptojë se duke fituar të drejtën e referendumit, ai fiton kontrollin mbi secilin prej nesh dhe nuk ka asnjë arsye që as për 50 euro, as për 500 euro, ai të bëhet një njeri i varur, një njeri pa personalitet, për kundrazi, do t'jen vetë politikanët, ata të cilët do t'i shërbejnë, ati i qytetari me shumë përullësi, duke ditur që në çdo moment... Ka kontradiksion, jo, s'ka farë kontradiksion. Nuk ka asnjë lloj kontradiksioni, zotri. S'ka bukë qytetari, po lemë tani, edhe për 20 euro, zotri, të lutem, nuk është ashtu. Njerëz të shesin votën kur shojnë që udhëheqësit tyre janë të shitur. Kur ai shikon që shit udhëheqësi, shitet edhe ai atje për 50 euro. Kur ai shikon që ndryshimi është i mundur, kur ai shikon që udhëheqësit po luftojnë për të realizuar ndryshim, dhe këtë ndryshim, këta do ta kenë nesër një mundësi që ta kontrollojnë edhe ta garantojnë, që të mos degradojë siç ka degraduar sot, atëherë gjërat ndryshojnë shumë thjesht. Nuk është kaq e vështirë. Ne garantojmë referendumin, këtë kemi prioritetin tonë kryesor. Si mund ta zgjidhë referendumi mekanizëm? Mund ta shpjegosh kohë? Po ta zgjidhim, është çështje vullneti politik. Se çfarë do bëjë? Majoranca e ardhshme që do të vi do të garantoj ligjin për referendumin. Kaq mbaroi historia. Në referendum ka vetëm një pyetje. Çfarë do bësh me referendumin? Zotri, me referendumin bën politik, me referendumin bën çdo gjë, me referendumin përmbys çdo parlament edhe çdo qeveri. Si si përmbys? Kjo. Pra do të heqim zgjedhje, do kemi referendum. Në drejtë konstituese nuk ka referencë të tillë shtetërore. Me kënd ka komunitare, të lutem, për shembull, që përdor më shumë referendum, ka për çështje të lutem, me kënd kushtetutë referendumit, por këtu është bërë ligj për të bllokuar zbatimin e kushtetutës, mos bëjmë sikur se kuptojmë. Kaq, referendumi është e vetmja rrugë dhe mundësi që populli i Shqipërisë të marrë fuqinë mbi këtë klasë politike. Kaq e kupton populli shumë. Çfarë është pyetja? Që ta bëjmë konkretë njerëzit, çfarë pyetje do të çfarë pyetje do t'i adresoni juve popullit si pyetja themelore të parë në referendum? Ma mund ta thoni se të kuptojë edhe njerëzit diçka se referendumi është gjë shumë e përgjithshme. Referendumi çfarë do thotë? Referendumi bëhet mbi disa standarde dhe disa kritere. Po një pyetje ka. Cilat janë në kushtetutën aktuale të përcaktuara? Dhe që do të krijohet mundësia njerëzve të shprehen në mënyrë të vazhdueshme sa herë ata ta gjykojnë të arsyeshme kaq. Do të ketë një projekt ligj që do të bëhet për të çështje për çdo çështje në referendum, se nuk ka fjalë për çdo çështje, jo, ka kritere, janë kritere për të caktuar. Drama fiton çdo muaj me 10 çdo muaj një referendum, nuk fiton. Ai rrëzohet me referendumin e parë, po mos kinë si merak sepse referendumi do ta bëjë majoranca e ardhshme. Duket si truk politik çështja e referendumit. Jo, nuk është truk, më jo. Është e kanë kushtetut. Se kemi të qartë. E ketë vendosur kushtetut, e ketë bllokuar qëllimisht. Referendumi pra, u zhbllokua referendumi. E ketë të bllokuar qëllimisht. Njerëzit pyesin çfarë neve do votojnë në referendum. Me referendum ata do votojnë çdo lloj çështje që ata do ta gjykojnë vetë të arsyeshme dhe për cilën do të plotësojnë ato kriteret që ka dhe kushtetuta dhe do të ligji. Populli nuk merret me politikë. Nuk merret me politikë. Problemi është kjo, të vazhdoj pak të ceramini. Problemi nuk është a ka mjetet demokratike për të kontrolluar qeverisjen. Mjetet demokratike. Si ka mjetet demokratike? Kur ti garanton mjetin demokratik, ai pastaj ai shpreh dhe vullnetin e vet përmes mjetit. Mjetet demokratike për të kontrolluar qeverisjen ka dhe sot. Ka gjykat kushtetuese, ka parlament. Ti sot mund të ka institucione pavarura, siç ishte presidenti. Pra, avokati popullit, mjetë ka për ta kontroluar qeverisjen. Problemi është që qeverisja autoritare, ka vetëm që një njeri që tregon që është autoritar në qeverisje, që kur është në kryetar partijet, si që është Rama, që në dore s'ka se kemi Berishën për balë, s'ka një dhe të cilët shurë, dhe të preja shtoj se kemi Berishën për balë, mos u merni me standardet demokratike të partijet socialiste, se kemi Berishën për balë. Dhe kur erdhi Rama, atë sjellje tregoi, sepse atë sjellje ka. E të sjellje po tregoni dhe ju sot, ju dhe Berisha. Të njëjtë sjellje autoritare brenda partisë që po ka treguar Rama. Dhe ne themi mos i themi një këtyre se është Rama për ballë. Dhe kur vini ju pushtet, do të sillni njësoj si Rama pastaj. Kam pyetje autoritare brenda partisë se do. Ja, ta plotësoj unë se kisha ta plotësoj. Po. Edi Rama ka më shumë se ju lumenjtë, naftën. Po ti ket, po. Këto koncesionet? Po.
Shqiprin, do më thënë, me këta oligarkët që fuhet atje. Kapitale. Kapitale. I ka i gjithë. Dakor. Ka dhe partin që e ka i e ka futur këtu. Njërë në gjepën e matë, njërë në djath. Qa keni në ndryshe ju? Ti dhe Sali Berisha, për shumë, duke të skurë, njëti një keni si e drama. Po, qa keni? Ose synojnë ti dhe një si e drama. Qa është ndryshe këtu? Në këtë, qa është ndryshe, zoti me tha? Nëse do të ketë një votë tjetër, do të jetë votë për ndryshe. Mu duke të sigurisht e një taj gje. Këtu është pyetja e kolegut. Ju keni dëshirë ta shikoni në këtë plan. Kjo është e drejta juaj. Ne jemi qesuar realisht për këtë gjë. Jemi qesuar ju... Sugestiononi vetë, sugestiononi juve politikisht. Kjo është pyetja jonë. Nga fakti, pra. Jemi qesuar realisht. Po vetë sugestiononi me idenë që do e mundim Ramën dhe pasaj shkoni në një humbje tjetër, e cila do na koston të gjithë. Se pasaj njëzit tonë e vëm të Ramën. Kjo është pyetja se që ne të... Të dorëzojmë, të dorëzojmë i palufuar. Ta lëmë Ramën të qetë të vjedhë. Ka një variant tjetër. Ta lëmë Ramën të qetë. Ka një variant tjetër që e tha zoti Fermini. Pra, ja ta marrim partinë tuaj. Nuk ka njerëz të tjerë që mund ta drejtonin partinë e Lirisë? A mendoni ju se ka njerëz të tjerë brenda jush që mund ta drejtojnë partinë? Mund të ketë. Po mund të ketë, ka apo s'ka? Pra, është një parti që ka resurse aty? Dhe pse duhet qarkulloj? Po pra ju mund të ishit në një pozicion për shembull president deri i partisë. Zotri, nuk shpiket drejtuesi më zotri. Ajo parti i ka mohuar, fal, i ka mohuar të drejtën njeriu ka ndoj. Më fal, i ka mohuar njeriu të drejtën ka ndoj. Po edhe Berisha kështu tha më, po s'ka ishte gar asgjë tani. Po pse s'kishte gar? Po kush i ka pengoi Berisha të bëj gar? Po është mbaruar gara që ka pengoi Berisha, po pse? Në partinë që ka krijuar Ilir Meta. Po ka Berisha, fal. Në partinë që ka krijuar Ilir Meta, Zodali Denis Zyrnjana ta ka. Ka ndal më njerëz, u ka qenë Ilir Meta, ka ndal ka ndal. Ka ndal fiktivisht ose më tregu që s'ka gar. Do më ndemo si jemi mi op. Po si t'ja bëjmë? Krijoni hapësirë demokratike. Si kështu duket? Ore hapësirë, hapësirë o zotri, o zotri. O zotri, nuk mund të bësh me pa problem, me pa hir. Ky është shërbim i Ramës si direkt. Jam dakord, jam dakord. Pa dashje, jam dakord, jam dakord. Nuk bëhet drejtues tjetër me pa hir, zotri. Po jo, më jo në rregull, dakord. Po çdo njeri duhet të hyjë nga ar, ti ke drejt të garantosh. Gara është mbaruar pa filluar. Shumë mendoni ju tani. Në politikë. Shumë mendoni ju. Ka hapësirë për të tjerë. Unë po mendoja këtë gjë që ne nuk është se kemi një traditë demokratike në Shqipëri. Shqipëria zor se ka qenë ndonjëherë një vend demokratik dhe zor se është qeverisur mirë ndonjëherë. Partitë politike shqiptare janë pa përvojë dhe zor se kanë qenë ndonjëherë demokratike. Pra ne nuk po themi që ju po e mbani me dhun partinë tuaj. Sikurse nuk mund themi që Zoti Rama po e mban me dhun Shqipërinë siç po e mban. Mënyra se si e mbajnë është mënyra me autor, diku me autoritet, diku me joshje, diku me klientelizëm. Çështja është që sot bëhet fjalë kush do hedhi hapin për të bërë një hap demokratik të parë. Dhe hapi parë demokratik është kur liron vendin dhe pastaj lë dalin të tjerët. Por nuk e vë njërin dyshim që në partinë tuaj, sa herë që ju të kandidoni me votë, me votën ndeshme, gjitha gjërat, do fitoni ju. Sa herë do ketë zgjedhje në Partinë Demokratike, me votën ndeshme të lirë do fiton Zoti Berisha. Këtë nuk e vë dyshim ne. Dhe ju keni të drejtë. Na mbushin mendin që Rama po e mban në mënyrë demokratike. Jo, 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 thashë gjë fare. E mban pa patronazhist. Jo, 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 e mban pa lirin e policisë me krim. Jo, jo, e mban pa vjedhur vota. Mund ta sqaroj. Unë thash këtë gjë. Zoti Rama nuk po e mban duke i burgosur kundërshtarët politikë dhe gazetarët, po i mban duke i bler. Zoti Rama korrupton dhe koopton, ose të bën pjesë të veten ose të korrupton. Dhe ju keni thënë që ka korruptuar dhe opozitën. Pra nuk e vëmë dyshin që Zoti Rama është në pushtet për shkak të një lloj autokracie moderne. Dhe ky është një fenomen që do të kudo në vende. Ku ti është sot, është e viteve të fundit, është kur ti vjen me votë deri diku, diku manipulim po vjen me votë, pastaj pushtetin e mban përmes krijimit të një networku klientelist, përmes krijimit të një elite klienteliste me të cilën ti bashk ndan favorët e qeverisës. Ky është modeli i njohur vetëm në Shqipëri. Pavarësisht na duket sikur kemi ne, është një pjesë madhe të votës. Duhet të shumë Kosovë. Dhe çështja që ndron. Shumë Kosovë. Duhet nuk është shumë Maqedoni, gjëra kanë ndryshuar. Edhe Kosovë, edhe Kosovë kshuaj që nuk është më keq se në Shqipëri, nuk është asgjë. Edhe Kosovë kshuaj që bëri kotë gjatë. Nuk është më keq, po ja kanë ndryshuar Kosovë. Dakor, dakor. Kanë ndryshuar. Po çështja që ndron. Ka një sistem tjetër. Kosovë është një precedent. Po. Po kthehen ata një vetë kthej. Ky lloj sistemi është një përjashtim. Albin ky lloj regjimi, ky lloj sistemi rrëzohet vetëm duke mobilizuar njerëzit për një alternativë pozitive, për ndryshuar krejtësisht mënyrën e qeverisjes. Dhe pyetja që bëjmë ne këtu, që mendoj se është pyetja legjitime është, a do të ndryshoni ju qeverisjen? Pra ju po luftoni për të ardhur në pushtet, dhe supozojmë një moment që ju do vini në pushtet. Dhe do bëni kryeministër. Fakti që ju do bëni kryeministër do ndryshoj Shqipërinë, do i sjellë demokracinë, do zhduket korrupsioni, do mirë qeveriset Shqipëria? Ju më jo do vendoset. Kjo është zgjidhja, kjo është alternativa? Zotri, do vendoset llogaridhënia. Si do vendoset? Do vendoset në gjitha drejtimet. Nuk do kemi më këtë
situat katastrofike, ku një ka thënë çdo kryeminist që ka kontrollon gjithçka. Po jo, jo, po nuk ka qenë kështu më tani kur ka qenë. Po patjetër, patjetër. Fal, fal. Ka qenë Berisha 2005-2003, nuk ka qenë kështu. Jam dakord, pra, jam dakord. Kjo është thelluar e keq, është thelluar korrupsioni, është korrupsuar, është thelluar klientelizmi. Bjem dakord. Si është thelluar? Është thelluar. Nuk ka ku të shkojë më keq. Dakord, nuk ka më asnjë parti, është një person. Po pra, është një person. Sot kemi një autokraci totale të zotit Rama, këtu bjem dakord. Ç'është ajo që ndron, që kjo autokraci është një mekanizëm ndryshe, është përmes klientelizmit, përmes kooptimit, përmes korruptimit, dhe sot ne jemi në një gjendje ku dalja për kësaj gjendje bëhet vetëm duke sjell një alternativë me integritet dhe të ndershme që të mobilizojë shqiptarët, ti frymëzoj shqiptarët, ti frymëzoj zotri, e ke ai ka primaret, tu ka referendumin, këto përçan, këto janë në interes kujt jam këto? Zoti më tash çiko. Ç'është problemi ka? Çka sa e thjesht, ç'a po them? Ç'a po themi për shkakun ta them me një mënyrë tjetër ti po thon kolegët. Shqipëria ka 32 vjet në tranzicion. Po, ecën, ecën, po tranzit do thotë ndalon diku, ikën edhe ikën në një stacion tjetër dhe vetë diku. Ky nuk tu nuk shkohet as dikund. E krijuat ju këtë partinë e Lirisë. Dhe thash unë u trasha pak me thënë drejtën për emrin. E di pse kur ne vendosëm u erdhi Liria në 91-shin, unë isha 31 vjeç. Tani shtoj edhe 32 që kanë. Edhe ne thamë që erdhi vërtet Liria. Tani shtoj dhe 32 vajta 63. Tani ti thua Liria tani. Po se ti të shkërcëmoj Liria. Po the tani Liria tani. Ti të shkërcëmoj Liria. Unë 110 vjeç i bie. Mi, mi, mi. Po jo, po po ta the. Po, dakord, po dakord, dakord. Ky durim se edhe aq mund të, edhe aq mund të arrish për gjithë. Po jo, po po vazhdo. Po. Unë isha, isha te doktori rek. Po ke pasar pranzi, isha te doktori. Po shumë mirë. Me dhe me doktor grek kështu. Përpjekje për të sjell syt në dim, doktor të zot grek. Ikën shikimi aty para demokracisë. Mos e njëhet ti, ai ndihmoi shkretin që të vinte pak dritë më shumë, se tani nuk është se ka jetë shumë njeriu, e kupton? Te po vazhdove te 32 ti tani, që të vi Liria. Po të them 32. I nuk po të them 32, po nëse Yllin, nëse ti mendon që këtu nuk është vend diskutim. Liria që tek Liria e medias. Ja, ja, të do ta diskutojmë atë. Nuk është asgjë. Nuk është. Nuk është. Se un them çfarë dua dhe bie legjeni këto ai. Jo, jo. Në këtë pikë pamë, po jo, po kështu sa punojnë media. Ai godet, godet pronarin. Ai ta lejon në formë të godet pronarin. Sa ka jo, godet, po jo, godet atë. Pronar, po pronarin kanë marrë gjithë. Fal, fal, fal. Po jo, po diskutim me vetë, pronarin kanë marrë gjithë. Tu pronarët janë njerëzit, po ti e di më mirë se unë. Bëni avokatin e autokracisë. Po jo, po ti e di më mirë se unë. Bëni avokatin e autokracisë. E di si janë pronar? Po ti e di tani? Jan pjesë e elitës që kanë pushtet. Është pjesë e elitës që kanë pushtet. Pjesë e elitës që kanë pushtetin. Pushtetin në Shqipëri e mbajnë pronar. Si pushtetin ska mund si mbot. Hajde të shirojmë pronarët nga ky ndikim. Hajde. Jo, jo. Po. Po jo duke mbrojt pronarët. Jo, nuk po mbroj pronarët. Në farë mënyrë. Unë mbroj lirin e medjas, nuk mbroj pronarët. Problemi modelit. Jo, jo, shiko tani. Në farë mënyrë do e bëni ju, sepse juve keni qenë kryeministë. Po. Kushtë ju kryeministër, me fondet e qeverisë, u shpërndaj një reklam masive në gjithë medjat, po. Dhe unë bilgoj edhe opozitas. Po. Edhe opozitas fliste më. Po, kush tha që të flisje kundër qeverisë atëre, të shikoni po kë çka ka. Para jem fal, jo jo. Ja, pra, e para ky ka shumë gabim që qesh. Opozita. Ky ka shumë gabim që qesh, më fal, se ky ka qenë kryetari i shoqatës, ka qenë kryetari i shoqatës. Po, po, më fal, edhe keni ardhur gjithë bashkë. Po, do të keni fal, jo, pse të zgjidhni, keni ardhur. Në njëherë të lutem, të lutem. Yli, me ç'është bërë më lejohet. Ylli, doni ti shërbeni Edi Ramës, shërbeni edhe ti. Ka shërbeni Edi Ramës. Jo, fal, do flas shumë desh me ty, fal. Edi Ramës, do flas shumë desh me ty. Bëhet duhet. Ç'a duhet? Me mua mos shesh për gjë që ti je dëshmitar vet. Prit. Keni kërkuar gjithë shoqata të çeshit bashk? Po. Ndim se po falimentojmë dhe dhe fal, ajo është edhe ti bëjmë reklam qeverisë institucionale për të paguar drita për të bërë këtë, të kam thënë hajdeni këtu. Po unë jam dakord. Po fal, ju kam thënë, fal, fal. Jo, jo, të lutem. Është institucionale, po kur e jep për të gjithë, dhe është institucionale e gjithë njësoj. Edhe me robazë. Po institucionale, se se Sariu s'ishte me qeverisë mund median. Të lutem. Franca për shembull, un kam ikur nga puna se fol akoma qeverisë, siç e ka institucionale. Nuk e ka premier, atë premier ska ikur. As ti asnjëri. Ka rëzë. As ti nuk e prepronare, çurdi. Çdo gazetë ka shkruajtur ka e ka shkruar fal ka pronari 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 jo ti do kryeminist njëri jo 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 nuk ka pas agrikë do të ka nevojë të thotë kryeminist pronari gjithë pronari ai vetë don ju kërkoni të krijoni paralele që nuk ekzistojnë. Jo, s'janë paralele, këto janë histori. As, të lutem. Këto janë rekorde tuaja. Jo, jo, më rekorde ju nuk mund ta mbrojmë një dhiramë. Fal, fal, të lutem. Ta lëm pak, ta lëm pak se jemi katër ne. Rekordet e mia. Ta lëm të flas. Kanë ngelur atje i ke në të gjitha punët e gjitha veprat që janë bërë atko. Pra është 2 vite ca, të lutem. Edhe që kam patur vështirësi, sepse kisha kryetar partie një njëri tjetër, që vetëm kryonte pengesa dhe probleme, e dini shumë mirë,
kisha kryetar opozit e Berishin, që ishte një opozit shumë e fort, etj. Etj. Dhe rekordet e mia kanë qenë dhe mbeten shumë pozitive në gjitha drejtimet, edhe të integrimit evropian. A ka pas gabime, a ka, pa, ka pas 30 vjeç kam qenë, por është bërë një punë e zakonshme dhe nuk kanë ekzistuar kur këto forma presioni që këto s'ka qenë forma presioni. Këto s'ka qenë forma presioni, këto ka qenë forma joshi i imperializmit. Tani qëllimi këtu është do t'i bëjmë gjithë njësoj dhe bëjmë gjithë rrokojmë ndryshime dhe i bëjmë gjithë njësoj me Ramën. Juve keni bërë si jeni modeli kundër pra i Ramës. Tu është problemi, ju ndihmoni Ramën. Nuk e jemi ne që zoti nuk jam modeli Ramës. Ne jemi duke qenë unë jam modeli, unë jam model me një Ramën. Po, jo, jo. Juve jeni një model. Pse i keni njerëz gjermani se si këtu? Sepse nuk shohin një alternativë. Zotri, zotri. Ajo s'ka shpresë. Mfal, ajo është tjetër çështje. Kjo është pra, po nuk jam modeli Edi Ramës, se unë jam modeli që bëra parkun Rinia, mfal. Unë jam modeli që mbrojta Tiranën dhe teatrin dhe gjithë kompleksin kur isha kryeministë, di edhe unë tjepja për pallate, se kisha edhe unë shokë miq apo jo. Ndërsa ai i mori gjithë dorë, ja shikoj çai bëri Tiranës. Shikoj çai bëri. Ai është më i keq, nuk ka kryeministë. Fal, jo, nuk po them jo, po nuk kemi të njëjtat modele. Unë jam modeli që respektoj interesin kombëtar. Ai është më i keq. Fal, ai është modeli që sakrifikon gjithçka që tek shtetësia e Kosovës, që tek gjithçka tjetër. Modeli politikanit është problemi që gjithë narrativa fillon me unë. Pra edhe zoti Mera tani kur fim ka sot mua, unë sta pranoj këtë gjë. Unë sta pranoj gatë, unë sta pranoj vërejtë, unë sta pranoj. Dhe është vota që përcakton në Ilir Metën Nesër. Po pa tjetër. Po fillon me unë, pra fillon me personi. Kalojmë një moment. Pra personi e zgjidh situatën i madhi, u dhesi. Pra, o Ilir Meta, o Edi Rama, o Sali Berisha. Dhe ne nga kjo po vuajmë, pra, ne vuajmë nga lideri ose prisi. Pra, nga pushteti absolut i Edi Ramës, duhet na vi një pris që ne të besojmë që është më i mirë ose ndryshe nga kjo. Ndërkohë, ne duhet të bëjmë Edi Ramën, jo, marrim reklama nga çdo anë. Jo, do të ikim nesër Edi Rama, po problemi është, na duhet si Meta, është një gjë tjetër. I ka mbajtur edhe këtë, po këtu do kalojmë. Tani kalojmë një pikë. Zoti Meta, nesër ju do të mbani një protestë te inceneratori i Tiranës. Përse nuk u bashkua PD si organizatore protestë? Se ata mund vinë, edhe vetë Saliu mund vinë gjitha, po përse ata nuk janë nesër organizatorë bashkë me ju të protestë? Nuk më duket se kjo ka në një rëndësi... Përse ka rëndësi, sepse keni thënë që shtatori do ndizet. Po mi për dakord, s'ka rëndësi. Përse vetëm ti do të ndezë shvendin? Të, po. Tani nuk është si problem që do të ndezë vetëm unë. E është një problem. Falë. Dikush do marrë iniciativën. Dhe kjo është çështje që ne kemi patur. Ti bëre shumë mirë që po të lutem. Kjo është çështje që ne kemi patur prioritet gjithmonë me fakte, po, me dokumenta, me prova, është çështje e vjetër që nga ishte avangarde që për padyshim. Unë edhe kur kam qenë president e tjerë. Padyshim. Po dhe, po bëjmë fjalë për protestë. Dhe shojmë përpjekje për të krijuar fokus të tjera, për të shmangur vëmendjen nga kjo çështje e madhe. Ndërkohë aty vazhdojnë të vijnë paratë taksa paguzve të Tiranës edhe të gjithë Shqipërisë. Kjo vazhdon të funksionojë si një aferë kriminale e kështu me radhë. Kështu që kjo është një prioritet për ne, sepse është një çështje shumë e rëndësishme e falimentimit të shtetit të së drejtës dhe kapjes së shtetit, e korrupsionit dhe shumë fenomeneve tjera të lidhura me të. Kështu që ne vazhdojmë në këtë iniciativë. Ajo është e hapur për gjithë qytetarët që kanë këtë ndjeshmëri edhe që duan të bashkohen me atëherë të thënë më hapur zotin Meta. Po, e hapur fare. Më hapur fare. Çfarë alianse keni ju me zotin Berisha? Se duket sikur keni gjelozin dhe njëri tjetrit për protagonizëm, pra se kush do të ketë kreu në opozitës? Po, se pari njëherë nuk jemi në këtë diskutim, për asyë sepse, se lutem, sepse Zoti Berisha... Po, pa të pjesë, ti vetëm dhe i vetëm, Edi Rama mbretëron mu. Të lutem, ato vazhdojmë? Po, vazhdojmë, po. Këte po të pjesë. Po, Zoti Berisha është... Kini ju një bashkim... A ka mundësi? Zoti Berisha është kryetar legjitim i Partisë Demokratike dhe ne respektojmë vullnetin e Partisë Demokratike. Një. Që është partia kryesore e opozitës sot. Unë jam kryetar i Partisë së Lirisë. I parti totalisht e përkushtuar për të bërë një opozit të vërtet dhe frontale me Edi Ramën dhe me regjimin e tij. Për këtë çështje, që ditën e parë jemi shprehur të hapur për të bashkëpunuar me Partinë Demokratike dhe me çdo forcë tjetër opozitar, me çdo element, me çdo grupim interesi, me gjithçka tjetër. Natyrisht ne kemi agjendën tonë si një forcë politike opozitare dhe jemi gjithmonë të hapur për të koordinuar, siç edhe kemi koordinuar, siç edhe do të koordinojmë në të ardhmen me Partinë Demokratike dhe me gjithë forcat e tjera, kaq këtu nuk ka asnjë vend tjetër për të
shpikur diferenca apo protagonizmo. Se cili ta ka funksionin e vetë. Relacioni juaj me Sali Berishën ku është zotri kaq? Këtë duhet dijon. Qofse ti kaq ke, kaq ke. Fal, raporti jon me Partinë Demokratike është ky që thash. Raporti im me zotin Berisha është një raport shumë korrekt. Jo, ju vetë të keni thënë që do bashkëpunoni me Partinë Demokratike, do koordinoheni me Partinë Demokratike për protestat. Po. Dhe kjo protesta e parë, kur gjithë prisin koordinimin me Partinë Demokratike, doli që është e pakoordinuar. Tani zoti Abileka, tani është tjetër thush, është e pakoordinuar, është tjetër që kjo është një protest për cilin ka marr iniciativën kjo forcë politike, e cila ka patur iniciativë prekohësh për denoncimin e aferës së inceneratorëve dhe kjo nuk është ndonjë çudi dhe ndonjë surprizë për askënd përfshirë dhe vetë Partinë Demokratike, kaq. A ka lësi, më fal, lësi. Mund bëj koment. Mos ka rëndësi, më si ta mbash. Mund bëj koment se gëshkruar një klishe në Shqipëri dhe këtu jam me zotin Meta që opozita do të jetë bashkuar. Unë nuk di se çka kuptimi ka. Bashkuar qëllimet kryesore, opozita është opozita. Po bën një agent veten Partia Lirisë. Mirë që ka një agent. Ne kemi nevojë për pluralizëm, kemi nevojë për pluralizëm edhe në opozitë. Dhe nuk ka asgjë të keqe që partitë politike në opozitë, secila të ndjekë rrugën e vet. Ato mund të koordinohen, mund të harmonizohen, por nuk është domosdoshme dhe nuk ka domethënë politike do të jenë njështas. Dhe s'ka pse të shihet ky qëllim. Nëse bën njështas është më keq për pluralizmin dhe për e para dhe e dyta është që sistemi jon zgjedhor i nxit partitë politike që secila të zgjeroj sa më shumë elektoratin e vet, që në fund shumëtorë dalin përbashkët. Me variantin më parshëm ishte më ndryshe, por sot çdo parti që është në opozitë ka për qëllim që të rrisë elektoratin e vet. Ok, për të mbetur tek inceneratorët, do doja të pyesja. Jo, nuk do jemi pak më pas. Ok, pa, dhe unë kam. Meqë unë atëre, regjia lutem sinkronin një. Edhe pse ju duket gushti pak si i nxehtë, t'jeni të sigurt që shtatori do të jetë përvolues. I takon Tiranës, të jetë në krye të shëmbjes për dhe njëherë përgjithmonë të kësaj tiranie. Edi Rama është i ikur, është çështje e javës, kaq. Sot e till? Edi Rama është i ikur. Pra, ju thot një muaj zjarr shtator, jemi 12 tani, domethënë po jemi në mes shtatorit. Sot është data 12, thuaj se mesi dhe nuk kemi parë asgjë. Vetëm nesër mund të jetë kjo demonstrimi juaj. Mos ndoshta kjo është një retorikë zoti Meta se nuk përputhet asnjëherë me aksionin në terren. Se dhe Luli Basha të kujtohet i bëdhe në gri, Luli Basha... Tani të lutem... Jo, jo, nuk kanë gjasime, jo. Ok, ok. Po. Tani, angazhimi për kushtimi im që nga mbrëmja e 25 korrikut është i pandalshëm. A është i mjaftushëm? Jo, sepse duhet, jo vetëm gjithë forca politike të ndjekë këtë ritëm, jo vetëm që duhet zgjeruar bashkëpunimi me aktorët e tjerë, jo vetëm i koordinim shumë i mirë me gjithë spektrin opozitar e tjerë, por unë e ndjej si një obligim, si një detyrim të bëj gjithçka për të energjizuar opozitarizmin në vend me shpejtësi maksimale, sepse vendi ka humbur kaq shumë kohë sa që i ka krijuar një terren të jashtëzakonshëm Edi Ramës që të uzurpojë të gjitha pushtetet edhe ta bëj gjithnjë e më të vështirë rrugën institucionale të ndryshimit. Kështu që kjo përballohet vetëm me përshkallëzimin e opozitarizmit nga minuta në minutë, nga ora në orë, jo nga dita në ditë apo nga muaj në muaj, sepse shohim fenomenin e largimit të njerëzve nga Shqipëria që jam shumë dakord. Edhe me atë konstatim, jo se kam metaforë. Çështja javë. Fal, fal. Nuk e kam metaforë, kam një qëllim, se sa do të arri unë, ju, gjithë ata që jam për këtë, kjo është i qështje tjetër, u po bëj dhe do bëj maksimumi në këtë drejtim. Kështu që nuk është metaforë, është një angazhim i vërtet edhe... Zoti Meta, kur thoni është e vështirë ndryshimi, rruga institucionale e ndryshimit, po bëhet më e vështirë, çfarë në kuptoni? Kjo do thotë që rruga e protestave, rruga e ngritjes qytetarëve është ajo që do të rivendosë Shqipërinë në normalitet, sepse ai institucionet i ka kapë të tëra, parlamenti është jo funksional, ne shikojmë se si funksionon edhe ky parlament, drejtësia është në një presion të jashtëzakonshëm, sepse po të ishin zgjidhur dhe po të kishin funksionuar këto gjëra, natyrisht po të kishte kontroll parlamentit mbi qeverinë e tjerë, nuk ka nevojë për të bërë protesta, kupton, mund të bëjë një çfarë do bëj protesta? Një, një sindikat mund të bëjë një pra do të arzoni zotin Rama me protesta.
nga pushteti. Dhe unë e kam thënë përpara, ky lloj regjimi dorëzohet me protesta, me zgjedhje, me protesta, është do të jetë i kombinim fashor. Protesta, okay. Se protesta bëri Lulzim Basha dhe rrëzoi çdo sa herë bën protestë rrëzoi. Tani ju keni deklaruar aty që është punjavësh për të gjuar, si do ishni ju për punjavësh atë. Zoti, më fal, Zoti Abilekaj. Nuk do të heqim dorë asnjëherë nga institucionet. Në kuptimin që në parlament do bëjmë maksimumin aq sa mund bëjmë parlament, por jemi të ndërgjeshëm që kjo nuk është rruga e vetme që mund të imponoj një ndryshim. Kështu që lëvizja qytetare, protesta, është një domosdoshmëri. Si e rëzon protesta, pra se Rama është mësuar në protesta. A do ketë mos bindje civile, a do ketë blokim rrugësh, blokim të funksionalitetit vëndit, se protesta del aty, ja do dilni ju nesën protest. Sa do ndodhë pas protestës? Nesër do të jemi në protest, pastaj do të kemi përsëri protesta të tjera, do të jemi në protesta të vazhdueshme, mos ne e kemi marrë me shumë vendosmëri dhe konsistencë të çështjes. Ne flasim për një regjim i bërë padurimin tuaj për të rrëzuar regjimin, do bëjmë gjithçka ta rrëzojmë më parë. Ne flasim për një regjim autoritar ose regjim hibrid. Siç është? Protestat janë make-up i regjimit. Regjimi ku t'i gjej që të dalin protestat ata. Dakor. Të manifestojnë forcën, manifestojnë njerëz dhe shpërndajnë të gjithë në mënyrë pajisore. Dakor. Dakor. Histoja edhe një gjë kësaj, ju komplekson fakti që për shembull mund të përdorni mosbindjen civile si element, pra që mund t'ua përdor Rama, që ja shiko çfarë opozite është. Një sekond. Pra, këto protesta vetëm nga Rama nuk kompleksohemi. Okej. Këto protesta nuk në fund fare janë make-upi. Edi Rama tregon që ky është një vend demokratik. Njerëzit janë të lirë të protestojnë. Ashtu siç nëpërmjet nesh tregon që njerëzit janë të lirë të flasin. Pra, juve si do rëzoni Edi Rama? Do rëzoni me vota, do prisni zgjedhjet? A protestat i keni për demonstrim force? Unë besoj se jam shumë i qartë. Dhe shdo të pas disa javë shdo bjerë. Fal, fal. Me protesta, me zgjedhje, me protesta. Me gjitha së bashku. Ok, zëri. Po, si pra, si, se një par protesta. E tip se këm ullim e të bindë njëriz me protesta. Po, dakor, më nuk bindë njëriz me protesta. Një sot dhe të bëri ullim e nesër, pas nesër, kur të ndodhi. Katër njërës të ndryshëm, duke pa biseduar me njëri tjetrin, kur thonë të njëte një zoti Meda, diçka ka këtu. Ti mos e mirë... Po nuk po mërzit e mund për... Diçka ka, po di që ka? Po sa e më keni shkarkuar mua ju nga presidentu, apo jo? Sa e më shkarkonit mua ju? Po kjo ka gjitha, po kjo ka të tëra. Po tu ma në studio, sa e më bashkë me Taulantin atje, po. Asë njërë. Unë e thosh, a prisin se dhe në dhejnë se ka dhe, prisin se ka dhe. Po nuk ka problem, unë e respektoj shumë njës dhe përshonit, po jo të rëzuar të regjim. Ka një problem tjetë. Unë jam shumë i q Po them time opozitare. Jam shumë i qartë. Protesta është banalizuar shumë zoti Meda. Po mirë është. Domethënë dini këtu. Është faja atyre që kanë banalizuar. E kanë banalizuar. Është faja atyre që kanë banalizuar. Sa ju duhet ta banalizoni? Po mirë, edhe kjo do të ndodhi, patjetër. Është shumë e vështirë. Protestat e vërteta kur nuk banalizohen. Domethënë si ka jo, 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 si të protesta, ato ishin turp. Mirë, mirë, ato. Mbaronte me cikël protesta, pastaj zhvishte pantallonat ai dhe shkonte në plazh. Tani, me të shkurtrat dhe nisën plazh. Nuk do merremi me. Po jo, po kanë 10 vjet kjo punë. Po zoti me ta. Po flasim për kohën gjithmonë. Koha ju e dini barabar me ne që është shumë e çmuar. E di. E pra. E di, prandaj dhe po. Dhe prap jemi te retorika. Del tani aty. Jo, jemi te retorika, te veprimi. Ne jemi te plani i besueshëm. A ka opozita, jo vetëm zoti Meta, dhe zoti Berisha, sepse pyetja është për zotin Meta dhe zotin Berisha, po ne kemi zotin Meta. A ka opozita një plan serioz për të përndryshuar qeverinë? Dhe cili është? Ky është i besueshëm. Jo, protesta, protesta, kështu në tym. Kështu e thoshe Luli, erëzova Ramën, erëzova Ramën. Zoti Abilekaj, besoj dohën që opozita do ta shpalose edhe planin e saj në tërsi. Unë nuk jam këtu për të folë në emër gjithë opozitës, se s'mund t'i marrë këto atribute. Por ajo që mund t'i them është, Partia e Lirisë është shumë e qartë dhe vendosur në misionin e saj opozitar. Kaq. Dhe sa duket zoti Meta beson tek fuqia e vet politike dhe te forca e vet politike. Kjo është e qartë tani. Pra nuk ta nuk do të bëjmë. Ne kemi dyshime për forcën e vet. Ne dimë se ç'do bëjmë Meta, kupton? Nëse flasim për një regjim autokratik, autoritar, a keni njëti ndonjë regjim të tillë që rrezohet me zgjedhje? Po, dhe si bëhet kjo, që ta dim? Me protesta dhe zgjedhje. Me zgjedhje dhe me protesta. Si iku Miloševiqi? Iku. Miloševiqi me protesta, me zgjedhje. Me zgjedhje, me protesta. Po edhe këtu kombinim faktorësh do. Dhe kur u bë mosbindje civile. Kur u mbushesh i Beogradit dhe drejtonte Vudraškovići. Ishte më fash. Dakor, po zgjedhja, mosbindje civile. Po patjetër, po jo, jo. Edhe sot dalin njerëzit vetë. O Denis, Denis, të lutem, se nuk ka kontekst, zoti Meta, se ju keni qenë një nga shqetarët më të rëndësishëm të vendit në këto 30 vjet, në të gjitha rolet.
të mos bënda një nuk ka kontekst. Se dele Zoti Berisha dhe thotë, shiko me këte nacionalizmin falë, se me këto Balkani Hapurit, gjitha këto, këto e më bëllë dhe tani. Se është nacionalizmin Hapurit? Po jo, pa tani se kemi, jemi dhe në mosh, nuk jemi... Po qa është Balkani Hapurit? Po varja më azjesisht. Qa është Balkani? Mos jetë gjifare. Si është? Po nuk është një gjithë që prish... është defaktorizimi Kosovës, defaktorizimi Shqipëris, vendosje e gjemonisë të Serbis, Balkan, se... Po si jam kundur Marlevezemi, po s'ka kontekst Miloševićit fare këtu. Miloševići i përket një periude të një gati-gati fashizm. A i mori bëri genocide. Është i formë e re e mbizotrimi të atimbi... Pra burëzua, me Miloševići me atë super pushtetu rëzua, si krasim... Si krasim, dhe akord. Tani, ju, nëse kini protestën për incineratorët. Dhe në fakt është problem, kjo është një, si të thuash, luft e lëvizit për integrim, unë shpesh në studio kam patur njërzit e kësaj partije, kam realizuar disa emisione për këtë problem. Por ndërkohë ju, Zoti Meta, bëni dhe edhe këtë luft, kjo ndoshta shumë e drejtë dhe shumë e domosdoshme, dhe ndërkohë, dini pasaj mbroni dhe thoni lirin për ata që kanë darë leket e bërtisni për lirin për pronarët që kanë darë leket e insinatorve. Për kë pronarë? Për cilin pronarë? Për cilin pronarë? Që kanë darë marë leket e insinatorve? Për dini ju këte? Po për cilin pronarë? E kanë pyetur në studion, për pronarën që mbojtët, për pishinën? Kë pronarë? Për pishinën. Po, që janë ndodhi dhe pishina? Leket e insinatorve i kanë marë këto. Po, edhe? Nuk të duket kjo. Lekët e qënëtoj ka marrë Edi Rama jërë, sepse 400 milion euro. Po qëllë se kanë marrë thërime disa media e televizionet, që janë që kanë marrë... Pjesa dërmuse e medjave. Falë, falë, falë. Jo më bëni... Dakor, të lutem. Po tani, ti më sposton, më falë, më sposton, se qëfa kanë marrë mediat një thërime nga 100 milion euro që kanë marrë Edi Rama, me ata që janë në kërkim për logaritë Edi Rama, tani kjo do të thot të banalizosht. Varen nga sasia. Sepse të gjitha mediat, val, të gjitha mediat, unë mund t'i fajsoj mediat, pa tjetë që kanë marrë. Pa i thotu në kam marrë të lishme, sepse kjo është një biznes. Median tjetër bënë reklam. Val, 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 po kjo është tamnistosht Edi Rama. Kushe amnistosht? Që është koka e kësaj afere, që është përfitu si kërësor, që janë 500 milion euro. Zotri, zotri ndërur, disa erë thua amnistosht. Që mëndje. Por e së ngrit njëri gjithë më dhafi kur unë bjullë emisioni imë pardije me... Po të lutem, të lutem. Nga politika, me preasim Sali Berishës. Në falë, të spostosh vë mëndje. Tek qështja që një pjesë të rime të i qenëratorë, i kanë marrë dhe mediat, që të bëjnë reklamë, të jetë, në falë, e ne kemë pas ato se kemi nëzjerë, në falë, të lutem. Sa analista janë që paguem ato lek, që dalin për studio që thonë që Ilir Meta, këtu, ajtu... Se një ramë është një. Po, unë nuk jam marrë të kjo gjë. Ore analisë të pjesës kjeverisë. Më falë, për më falë, se më thosha që ja atje... Po, nuk merë më kjo. Ore si e partijë e lirisë, mos e nga tërë partijë e lirisë me... Më falë, tu problemi... Transparencë. Problemi të... Jo, pa tjetër. Mos e nga tërë partijë e lirisë me... Mos harrojmë thelbin e gjës. Problemi i aferës është Edi Rama. Sepse vetëm a i mund garanton të 14 vendimet pa lishme të bëhen brënda një dite. Vetëm a i. Ndërkohë që ministra kanë qënë kundër, Shkëlqimcani me shok. Ndërkohë që drejtor të agjencive të ti të qeverisë kanë qënë kundër, se kanë thonë janë pa lishme të tjerë. Vetëm a i mund të garanton të këtë aferë, ku njerës që kanë vdekur, kanë firmosur edhe falsifikohen me miliona, me miliona euro. 85% të media shqiptare e mbarova, që ka marrë para për... Jo, më dakord, më të për... 85%. Të dretojme të bëjmë e zë gjë. Pjesën e madhe Gjohanit e ka marrë qëpërit. Po, Luani do të marrë më pjesën e madhe. Po, edhe për atë përgjësin e Dirama e ka marrë. Po, Luani më do të marrë pjesën e madhe. Se Dirama o aje pa tyre për t'i përdorë, për punë dhe veta. Aje ka përgjësin. Unë kam një pytje tjetër, Zotimi Meta. Se me pa, aje ka marrë me djetë. Cilë është thelbi këtij regjimi? Që ne kemi një person në kryet e ekzekutivit, kontrollon edhe legislativin dhe drejtsinë, por që është në pushtet në marrëveshje me një elitë caktuar, në marrëveshje me elitën e medjave, me elitën e biznesit, po të duash dhe elitën intelektuale etj etj. Imagjinoni një moment sikur të gjitha mediat në Shqipëri, këtë gjë që po thonë juve sot, ta kenë qëllimin e tyre të përditshëm, punën e tyre të përditshme. Që mediat në Shqipëri të hetojnë, dhe të denoncojnë të gjitha keqeverisjen e qeverisë. Po. Sa reziston kjo qeveri, më ndonë ju? Bie direkt. Afërsh, bie për pak muaj. Një muaj. Pra, në qofse Edi Rama qëndronë pushtet, pra duhet themen të gjë që ne flasim dhe për të problem në kuptimin që
pushteti i Zotit Rama është në bashkëpunim me një elitë caktuar të Shqipërisë. Dhe përqendrimi çdo gjë vetëm tek Zoti Rama, pa prekur thelbin e këtij regjimi, është kundërproduktiv. Yes, është. Dhe seleksion. Është kundërproduktiv, sepse po flasim ne sot. Përpjekja Dan Eritani nga Antoni. Jo, jo, fal. Antoni është i mirë, Antoni është i hijet. Përpjekja për të spostuar debatin nga përgjegjësi kryesor i gjithë kësaj katastrofe me shtetin e së drejtës, me situatën ekonomike, sociale, të drejtat e njeriut në vend që është Edi Rama, mendoj që thjesht kërkon të japi pak kohë shumë Edi Ramës. Si paspastohet vëmendja? Ne të meremi jo me si paspastohet vëmendja? Me pronarin e medjave atje, jo me ata, jo me këtë etj. Si paspastohet vëmendja? Përgjegjësia kryesore është e Edi Ramës. Patjetër, patjetër. Shkelci kryesor i ligjit është Edi Rama. Patjetër. Dhunuesi kryesor i kushtetutës është Edi Rama. Mbrojtësi i krimit është Edi Rama, e pat deklaratën, shumica e personave që ishin kërkim, ishin dekonspiruar. Apo jo, pse, sepse janë miqtë e Edi Ramës. Ata nuk kapen. Besimin të SPAK-u, zoti Meta, se një sekund, po ne bijem dakord për këtë gjë. Pra, ne bijem dakord që personi i cili është bërthama që mban të gjallë gjithë këtë sistem është Edi Rama. Personi që... Prandaj ne do të mbajmë atje të gjithë fokusin tonë. Kjo... Dhe do ndryshojmë sistemin që nesër mos kemi një Edi Ramë tjetër që na vjen edhe që na qendron që ne kemi një vertikale pushteti. Ka gjithë institucionet prap. Po pra, tani kemi një vertikale pushteti. Pushteti bëron nga Edi Rama, i cili i jep shpërblime dhe ndëshkime për të gjithë ata që e mbështesin ose nuk e mbështesin. Por ama, ky regjim është një regjim që bazohet tek një elitë e caktuar. Ajo që bën Zoti Rama është korrupton dhe koopton gjithë elitën për ta mbajtur pushtetin. Edi Rama nuk e mban pushtetin 24 orë, nëse media bën punën e vet. Në qoftë se shoqëria civile bën punën e vet, në qoftë se opozita bën punën e vet. Në qoftë se opozita bën punën e vet. Dhe ne jemi për këtë gjë që të bëjmë punën tonë. Sepse sado mediat mos e bëjnë vetëm, në qoftë se ne do bëjmë tonën, prap diçka do reflektohet. Përpjekja për të folur vetëm për Edi Ramën dhe për të mos folur për këtë sistem dhe për këtë elitë. Jo, më po flas. Është përpjekje jo produktive sepse s'ka fol për sistemin. Jo, po shikoj çfarë po flasim. Sistem që do kthehet vota, do kthehet gara, do kthehet meritokracia, do kthehet çdo gjë, llogaridhënia, gjithçka. Kjo ka të bëjë për media, ka bërë për biznes, ka të bëjë për administratë. Ajo që po mundohem them është kjo gjë. Dhe kjo është diçka e cila është e ndodhur në vende të tjera të botës, është e studiuar. Nëse elita që është rreth Zotit Rama nuk ndihet e rrezikuar nga mbështetja për Zotin Rama, do mbështesin ato gjithkohës dhe Zoti Rama nuk rrezohet nga pushteti. E vetmja mundësi që Zoti Rama të rrezohet nga pushteti është që elita që mbështet atë të kuptojë që duke u investuar tek Zoti Rama, rrezikon të ardhmen e vet. Kurse ju çfarë thoni? Ju i garantoni këta që Zoti prekin fare? I garantoni se do i prekin fare dhe ndiki Rama. Ata rrethon, po ne me Ramën kemi në rregull, pse do të ikë Rama? Ata mbajnë Ramën se Zoti se amin. Ky është spekulim. Kush tha që ne garantojmë ta që ju do të vazhdoni të Po sa po thatë juve që nëse nuk flasim për Zotin Rama, të shërbejnë Zotin Rama. Absolutisht, jo. Ne, ore zotri, gjithë to palate që po jepen në këto, na i kanë kërku dhe ne, këto zonat e gjelbër, ta kemi qenë kryeministra. Ja kanë kërku besoj dhe Berishës. Mi kanë kërku dhe mua ato që jep ai fushës atje. Apo jo? Po si kemi dhënë këto gjëra? Pa vërë se mund të kemi një raport shoqor apo misor, pse se ka pas sa norma, ka pas i vitë... Dekor, dekor. Ka, jo, të lutem, keni, ka pas i vitë gjelbër. Keni dhënë koncesione, nuk ka bre. Keni dhënë palate, keni dhënë koncesione. Po ka koncesione? Qa koncesione? 2009-2013 janë bërë ligje në favor të ligarëve, janë dhënë minjera, janë dhënë lotari, janë dhënë... Ka sa duash për dhënë. Pra, çështja e klientelizmit dhe çështja e oligarkis ka filluar që në qeverisën tuaj. Viti 2009-2013 ka pasur simptomat të cilat Zoti Rama... Po tani në qoftë se nuk e realizon gjëra siç janë. Ne mund të themi që gjithçka ka filluar para 5 vjetësh. Nuk po të them. Dhe e mbyllim të bisedën, qoftë nuk bëhet fellomi. Nuk po të them që qeverisit e mbarshme nuk kanë pasur probleme dhe po doni dhe felloni se mos kam asnjë shqetësim. Për sa i takon situatës në cilën ne jemi, përgjegjësi kryesor është Edi Rama. Po patjetër me të gjithë shqiptarët atë gjë. E di më fal. Dhe ne do të përqendrohemi tek Edi Rama. Patjetër. Gjithçka tjetër, uroj të arëzoni, shkon bashkë me të dhe i sistem transparent, meritokratik, llogaridhënës do të na garantoj që askush të mos bëj këto gjëra apo qoftë edhe gabime që mund të jenë bërë në të kaluar. Një koment fundit. Un uroj që ju të arëzoni zotin Rama sa më shpejt, por ajo që po mundon të them kjo gjë. Në qoftë se politika nuk i afron qytetarëve një shpjegim pak më të sofistikuar se ai që di çdo shqiptar, un po të dal nga shtëpia, të takoj çdo njeri që nga administratorin e pallatit, shitësin e bukës, këtë thon ata. Edi Rama,
Ky është i nashkatroi Shqipërinë. Ku vjen puna tek politikanët, ku vjen puna tek ata i donë zonë Rama, ne presim një tjetër këndvështrim, ne pjesim një qasje tjetër, një shpjegim më thelluar, një alternativë më thelluar, po që zoti Rama është kaktari kryesor, nuk ka shqiptar që nuk e di. Dhe ju nëse ju keni për qëllim na mbushim mendjen ne, që ai është harxhoni kohën kot se të gjithë shqiptarët bien dakord që për këtë gjendje që është përgjegjësi kryesor zoti Rama, që çdo të keqje që ka qenë në Shqipëri, që në qeverisjen e parshme ai e ka thelluar, e ka kthyer në sistem, që është kapur biznesi, media, gjyqësori, ekzekutivi. Të nuk ka dyshim asnjë shqiptar, edhe shqiptarët e pasifikuar dhe pa shkolluar. Kto do ndryshojnë? Ç'është që ndron? Po do ndryshojnë të tëra. Nga ju ne presim diçka tjetër. Na tregoni rrugën drejt të ardhmes, na tregoni modelin se si ky model që ka zoti Rama do të rrëzohet. Na bëni të votojmë për ju, që të hedhni për zoti Rama, sepse unë mendoj që çfarëdo që të thoni ju, besoj se kjo çështje do vi tek zgjedhjet, dhe tek zgjedhjet qytetarët shqiptar do zgjedhin në çdo rast do shkojmë tek zgjedhjet. Në çdo kohë do votojmë për këtë alternativë që juve do ndërtoni apo përsëri për zonën Rama. Kur do dalim tek zgjedhjet do të jemi shumë të qartë edhe për zgjedhjet. Tek zgjedhjet do shkoj patjetër. Okej. Nuk kam asnjë mundësi që të mos ketë zgjedhje ose të mos ketë ekip përballë në zgjedhje. Kjo ka mbaruar. Ideja është që zoti për mekanizmin se si Edi Rama e mban regjim. Çfarë përdor ai? Çfarë shtyllash ka ky mekanizëm? Është biznesi, është media, është krimi dhe është kontrolli i gjithë sistemit gjyqësor. Në këto katër shtylla, nëse juve nuk e godisni të katër shtylla, nëse flirtoni se si ai arriti gjithë ato, nëse ju flirtoni me ndonjë ishte korruptimi i ndryshimit të opozitës, përmes asaj kapi dhe reforma drejtësi. Në këto katër shtylla ku kontrollon biznesin, ndodh. Media i kapi. Ndodh që për një arsye ose një tjetër, ai ndahet me një nga biznesmenët e vet dhe fillon luftën. Juve nuk denonconi aferën që ndodh mes të dyve, por bëni palë tretë. Jeni dëmi kolateral. Ju shkoni bëni mbështetës i njëri, futeni aty si një faktor tretësor, jo si faktor kryesor. Dhe futja juaj si një faktor tretësor në favor të një palë të dëmtuar nga Edi Rama, me qëllimin që ta rekrutoni, ju nuk ju ndrë vlerat. Kundër. Nuk ka lidhje me atë gjë. Në rast se dikush dëmtohet për shkak të një linje të caktuar editoriale. Si editoriale? Fal për fal. Ku ka linja editoriale? Po mi pa. Për çfarë linje editoriale? Ne flasim për prishje. Ne dëgjojmë. Ne misie. Ne dëgjojmë juve, dëgjojmë dhe analistë të tjerë, edhe për ata nuk kanë drejt ata të flasin. A po ata nuk kanë drejt tani pas kanë drejt. Nuk ka drejt Andi Bushati të flasë kështu. Andi Bushati s'ka thënë ndonjë gjë të ngjashme me këtë histori. Po dakor, po tjetri kush? Ka thënë që nuk është fare për linjën editoriale. Po tani të mos. Ne flasim për njerëz me integritet. Unë kam. Nuk kemi mendimin tuaj, ata kanë mendimin e tyre. Prishja e një misie. Jo, nuk është çështje. Dalja juaj kundër legitimitetit për të përfituar juve pastaj. Leje, të lutem. Në qoftë se duket normale. Mediatike ju bën që tani një sosje dhe. Jo, të lutem, heqim emrin e personit. Jo, është mirë, ju krijon ngarkesa, ju krijon ngarkesa personit. Jo, unë kam mik. Vjen këtu. Ka lidhje me personin. Ta ka mundsi. Ne kemi punuar me të. Unë kam mik. Të lutem, vetë mënyra. Asnjë lidhje s'kam. Të lutem, vetë mënyra e veprimit. Dhe përkundrazi nuk duam të ndërtimi që është dhënë me leje. Natyrisht me kusht, po të dhënë me leje nga vetë Edi Rama dhe nga institucionet e tij. Vetë njëra e prishjes atje me 400 e ca turist apo jo në mes të sezonit. Të mos flasim atë. Edhe si jo, po them jo, vetë njëra. Distancohemi nga personi. Askush po thotë që Rama bëri mirë. Në një rezort që ka një traditë se 5 vjeçare, s'ka rëndësi kush e ka pas, kush e ka sot edhe ti tani. Jo, nuk e thot një. Tani të gjitha këto janë qarta që është një akmarrje. Akmarrje personale për arsye të njëjtë reale. E para, e dyta është që juve ndërhyt në këtë debat kur kishte një sulm ndaj doganave. Dhe juve morë... Ndaj doganave pati një përplasje mes medias dhe mes biznesit e doganave që u pasuruan media, dhe media mbajti qendrim. Dhe juve u futët në këtë luftë duke bërë deklarata kundër drejtësisë së doganave në shërbim të pronarit medias. Tani juve si e bëni këtë? Si e bëni ju këtë? Ju e bënë në funksion të medias, nuk e bënë në funksion të lishmërisë. Po të godazësh korrupsionin, ore ne. Jo, e bën funksion të medias. Po godazësh korrupsionin, e bën funksion të dikujt, nuk e bën. Ore kemi bën kundër Edi Ramës, po vjedh. Dyta, juve. Që po vjedh në dogana, që po vjedh tatime, që po vjedh me koncesione, që po vjedh ku do, kaq. Juve në vend të qofse i media denoncon, juve shkoni atje te Manirobit, po nuk thonë si u dha kjo prona publike një personi. Si u prish plazhi për një person, për një flirt, për të mbajtur regjimin. Nuk e kemi. Si ndodhi kjo? Të mos e fokusoj. Jo, ju thoni pse u prish. Jo, dhe si nuk e pra. Ju thoni pse u prish. Se ju prish interesi këtij biznesmenit që ne sot po bëhet me ne. Dhe si nuk e pra. Ju nuk merrni me publike, ju merrni me rekrutimin e një personi. Ju s'po mbroni publike. Ju po spekuloni. Dhe si nuk e pa kryeministrin që shkon atje. Po kryeministri ka prishin e vet. Ministrat e vet. Ju do bëni. Si nuk e pa. Do bëni të kundërt me kryeministrin.
Po, pa tjere? Ju do bëni të kundët në kërëmrezin, apo bëni ati në kërëmrezin? Ne do të respektojmë ligjin, do respektojmë ligjin, dhe me publiken, apo do respektojmë ligjin, do respektojmë ligjin, do respektojmë ligjin. Aty ishte publika e masakruar, po ju nuk thata si fjallë. Për publikën e masakruar, për kajnë e masakruar. Ligjin njësoj për të gjithë, dakor? Mënyrat ndryshme për qëllim të njëjtë i thonë kësa historie, pra... Kështu për këtë drama fajtor, dakor, kërkoni ju ta paraqesni okay. Tillë, po nuk është kështu. Jo, kështu na vjen pamja. Ora, ai kryeminist ka qenë atje, ju keni parë pamje të tërë apo jo? Nëse pas ka ndodhur diçka, ai ka pasur informacion. Një fjalë për publikën. Ka pasur informacion. Një fjalë për publikën duhet të flisni. Tani jeni kandidonë për kryeminist, ke qenë për ne për respekt dhe interesi publik jemi folur. Jo, ju keni folur një moment privat. Ka një element, ka një element që t'ia vazhdoj pak Antoni, është thelbësore ajo që tha Antoni. Katër shtylla tha Antoni. Biznesi, media, krimi dhe një element tjetër dhe drejtësia, po. Tani, e kam gabim, zoti Meta, apo mendoj që ju kalkuloni llogari matematikore, votash dhe s'ju interesojnë fare këto katër shtyllat. Pra, ju keni të qartë matematikën zgjedhore dhe po prisni zgjedhjet, sepse mendoni që i keni plus minus, i keni votat. Është kështu, apo e kam gabim të gjë? Punë politikës nuk e shikoj... Bashme pëdënë, gjithmonë. Unë punë politikës nuk e shikoj si aritmetik. Okej. Unë e shikoj si kimim shumë, si frym. Edhe duke parë si t'il, jam shumë optimist. Jam shumë optimist, sepse politik një dhe dy mund bëjnë, nuk bëjnë tre automatikisht, mund bëjnë edhe më pak, mund bëjnë edhe më shumë, është çështje frymë edhe... Mund të vazhdoj pak kimin, sepse kjo është shumë interesante, çështja e kimis. Dhe ajo që i duhet opozitës është kimia me elektoratin gri. Po të shikosh zgjedhjet, rezultatet e zgjedhjeve 2021-shit, pavarësisht se është diskutuar me anë emocionale, po të shikosh shifrat, ti kupton që opozita ka arritur të maksimizojë atë vot kundra Ramës, por nuk ka shkelur dot në elektoratin gri. Pra, çfarë ka pasur elektorat vetin? Dhe çfarë ka pasur qytetarët të cilët ishin kundër Ramës dhe do votonin me strategjike për opozitën? Opozita e ka marrë në total, se ka marrë diku ke 700 ca mijë vota. Por është e qartë që opozita nuk ka shkelur dot tek elektorati gri. Dhe nëse do flasim për kimin me elektoratin gri, atë elektoratin gri që zakonisht janë qytetarë votues në qendrat kryesore urbane, përgjithsisht janë njerëz më të shkolluar, janë njerëz më të pavarur, janë dhe njerëz më të zhgënjur nga politika dhe që kanë përqëmëri të larta nga politika, përtej interesat e tyre material, përtej mirëqenies së tyre, pra kanë interesa të tjera më të gjëra. Dhe defekti kryesor i opozitës që ka qenë pra elektorati gri që nuk arrit dot që të merrte votat, duket se është ende dhe gjithë diskutimi që po bëjnë këtu është ky. Modeli do t'i japë opozita për të rrequr këtë elektorat gri, i cili nuk voton domosdoshmërisht, i cili ka arritur në pikën ku nuk voton as kundër kryeministrit, se e ka shkatëruar gjithçka, thotë më mirë nuk votoj fare për askënd. Dhe ky elektorat gri, të paktën në këndvështrimin tim, ka nevojë për një projekt të ri, për ide të reja, për imazh të ri, për një sjellje tjetër politike. Dhe në këtë lloj kuptimi, të gjitha këto gjëra që ne po flasim deri më sot, protestat, deklaratat e ashpra publike, të njëjtët persona që thonë të njëjtat gjëra etj etj, bien pak ndesh me atë pritshmëritë të këtij elektorati gri. Dhe e mbylla, çdo gjë që ne themi këtu, unë të paktën personalisht nuk kam votuar kurrë për të majtën, për bindet e mia politike. Unë jam ky elektorat. Pra unë jam nuk votoj kurrë për të majtën, por ama dua të bindem për të votuar për djathën, do votoj për djathën me sy mbyllërzi. Dhe çështja është këtu. Çfarë afron kjo opozitë për këtë elektorat? Çfarë kjo afron kjo opozitë për mua që ka disa kërkesa të caktuara për ndryshim? Të ndjekim dy spotet publicitare dhe zoti Meta të përgjigjet çfarë afron kjo opozitë pas dyshimeve të zotit Sejamini. Publicitet të rikthejmë një herë. Pra, ishte pyetja e zotit Sejamini. Kimia me elektoratin gri. Kimia me elektoratin e madh gri. Po, po ta themi, 20%, 30% sa është? Mi dakord. Më shumë. Mi dakord. Mund të jetë edhe shumë tepër. Unë besoj se alternativa që ne do t'japim do ta bindi edhe elektoratin gri për të votuar për ndryshimin, dhe mendoj që kemi kohën e durë përpara edhe për të ofruar personalitete me integritet dhe profesionist që e përfaqësojnë këtë elektorat edhe si mendësi, edhe si racionalitet. Dhe drejt. Atëre, fare shkurt, nëse do të doni të përgjigjeni, zoti Berisha, pasi u shpallon grada nga shbas, së fundmi
edhe se Partia Demokratike është edhe partia që siç pretendohet bashkë me ju do të sjellë atë që ju mendoni dhe kërkoni. Por ai pasi u shpall nga shërbate edhe nga Britania dhe Tauland Balla tha në parlament që do shpall dhe nga Bashkimi Evropian. A e dëmton kjo opozitën, zoti Medavani, se është një dilema vea. Zoti, sidomos po e bëri Bashkimi Evropian. Zoti Rakipi, bashkëpunimi jon me Partinë Demokratike është i padiskutueshëm. Atë që zgjedh Partia Demokratike e zgjedh ajo dhe ne e respektojmë dhe bashkëpunimi nuk është se çfarë është shpallur njëri apo se çfarë mund shpallë tjetri, kjo është një çështje që i takon çdo vendi apo institucioni të marrë vendimet e tilla. Bashkëpunimi jon është për shpallë non grata një herë për gjithmonë, jo vetëm regjimin e Edi Ramës, po çdo lloj regjimi si ky i Edi Ramës, pra për të ndryshuar këtë sistem. Taq. Kjo është bashkëpunimi. Po, ju jeni një nga politikanët më të rëndësishëm të vendit që aspironi marrjen e pushtetit dhe a është normale që kryeministri i Shqipërisë nesër, nëse fiton opozita, të jetë njëri shpallë non grata nga dy nga vendet më demokratike të botës, që është bashkuara Anglia, po dhe nga leat e tanë. Është një dilemë kjo. Vendet më demokratike. Dhe ti ikën, sepse ikën vendet më demokratike të botës në çdo rast gjithmonë njohin vullnetin e popullit. Po. Këtë ka vendosur dhe zoti Berisha. Më fal, të bëj një ndërhyrje. Për këtë mund siguroj edhe unë, që zgjidhet kryeministër ja heqin më njëherë. Zoti Meta foli tani për ndryshim sistemi. Në fakt njeriu që vendosi këtë sistem, edhe që fuqizoi Ramën si kryeministër ishte Sali Berisha me ndryshimet kushtetuese 2008-s që për hir të faktit edhe koherencës juve keni qenë kundër atëherë. Dhe ndërkohë tani keni ndryshuar ju mendim apo Berisha ka ndryshuar dhe është bërë pishman për atë që ka bërë 2008-n? Pra nuk ka një ndjes publike për atë që ka ndodhur në 2008-n. Ju a ka thënë ndonjëherë juve që bëra gabim atëherë ose duhet dalë të them që bëra gabim? Sepse Berisha sigur i interesoi 2008-s, ishte vetë kryeminist ndërkohë. Nuk jemi duke hyrë në këtë lloj analize. Po pse jo? Pse mos të hymë? Po nuk kemi duke hyrë sepse nuk është çështja mendoj. Ky sistem e fuqizoi Ramën. Fal, dakord. Nuk është kjo çështja kryesore. Për mua e rëndësishme është Berisha u kthye me votë në kryet partisti. Apo së shkru. Ky është fakti se vë dyshim një në drejtuantarve. Ka pikë dyshimi. Ky është bile i kërkoi partisë që të mblidhesh partia, çoj firmat aty, ata bënë kursi njihnin aty. Kjo është e vërteta që dinë të gjithë shqiptarët. Berisha ka dalë me disa gjëra që as ai si ka pas përpara primaret për deputet, për gjithat. Iku 2008 pra. Fal, nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi. S'ka rëndësi partia. Ai ka një, jo, patjetër, ka rëndësi edhe për vendin, mendoj që edhe ai është në proces reflektimi siç e kemi të gjithë. Se shqetësimi është shumë i madh zoti Meta për një arsye. A duhet të hiqë kompetencat e kryeministit që është rëndësishme kjo gjë. Kemi një parti demokratike, partinë e vërtetë demokratike, pa grup parlamentar që nuk i pas drejtën e kryetarit, thotë i deputeti pavarë, deputet nuk i vë emër çfarë është, dhe ndërkaq kemi një parti, një grup parlamentar pa parti. Gojë grup parlamentar, pa parti, dhe është gjendje dramatike, shumë dramatike, se pastaj do ketë opozitë më. Sepse pas 4 vjetësh ne, sepse, 3 vjetësh ne do të diskutojmë një të një këtu. Sepse jemi në kushtet e kapjes së shtetit. Prandaj edhe është tani fajt edhe fajt tu Edi Rama i ka që ka kapur lulin dhe këta. Po jo, nuk është thjesht ka kapur, ai ka kap gjykatat, sepse normalisht ato janë procese të cilat do të ishin shumë kohë apo jo, se njerëzit kanë parë apo jo, s'ka lidhje me ato. Që ka kap ata, tani, ajo dje që ka kap. Absolutisht. Ata, po ka kapur gjukatat, sepse kjo është i qështje që gjithë e din, që ato janë në presion të jashtë zakonshëm, për të mos njohur një të vërtetë po ka që kanë parë gjithë shqiptarët. Ja, bërë, se po mbrim tani të lutem, se të si, për, si kur jeshtë të tani, këmë burë. Jo, me që jemi të gjukatat, po mbrim tani. Vazhdojmë. Tani, të ndalim në një pikë, ndo së të shkur dhe kjo, pa mërësi si duke si e shkuar, ka shumë nësi për tashmen. Partia ju ka qenë kingmaker në dy raste decisive për Shqipërinë, përgjithsisht, por në dy raste shumë decisive. Spari duke mbajtur në pushtet Sali Berishën, me mandatin e tij më të keq, dhe së dyti duke sjellë në pushtet Edi Ramën, që sot e konsiderojnë të keqen më të madhe në histori. Pra, ju për interesin tuaj keni bërë dëmet më dha shqiptarëve në këtë rast. Po, i pranoni zoti Meta sado pak këtë gjë. Tani, se ju i keni mbajtur ata. Tani, drejtën dhe në kohët më të këqija këtyre. Jam shumë dakord. Sepse ti po të mos spekulosh nuk je ylli. Kështu që ose pak ylli që njoh. Thuaj çfarë duash. Jo tani, po të kaloj. Kaloj me radhë. E para një herë
Në vitin 2004-2005 kemi bërë shërbim të madh vendit. Pasi kemi garantuar rotacion dhe s'kem pas asnjë arsye për një interes se do bënim koalicion me Partinë Demokratike. Dhe kemi qenë vetëm që kemi dhe mi sakrifikuar nga Mega Dushku që e bën të dy palët ato, të dyja palët, ne nuk e bëm. Me 120.000 vota përfundoi me 5 mandate. Por garantuam rotacionin, që i sol të mira Shqipërisë. Se iku qeveria pa përgjeshme, dhe i kryeministri thoshte vjen mbrapa historia më, dhe kishte ngrirë marrëveshjen e stabilizimit asociimit, unë shkruam marrëveshja, u bën ato gjëra pozitive që u bën. Ora i pa përgjeshme. Tani vim te 2009-ta, më fal. Po. 2009-ta ju e dini që ne bëm përpjekjet tona për të hyrë në koalicion me Partinë Socialiste, Edi Rama bëri çdo gjë, bëri dhe marrëveshje në ndryshimet e kushtetutës, që ishte praktikisht për të eliminuar LSI-n. Fund fare, rezultati doli 7-10 koalicioni i Zotit Berisha, 4 mandate mbeti LSI-ja dhe PS-ja me 66. Për gjitha arsyet, edhe logjike, edhe matematike, edhe morale e tjerë, e vetë një rrugë që LSI-ja të loste një rol, si një forcë, për stabilitet, për garantuar një qeverisje, e tjerë ishte koalicioni me Partinë Demokratike, sepse s'kishte asnjë rrugë tjetër. Kështu që duhet gjykuar çdo gjë në kontekstin e atij momenti. Së dyti, ai koalicion garantoi liberalizmin e vizave që ekzojnë sot shqiptarët dhe urojmë që të mos e humbasin më ndonjëherë për shkak gjithë këtyre problemeve me krimin e me korrupsionin dhe me shqetësimet e partnerëve europian. Edhe shumë gjëra të tjera. Vim tani te 2013-a. 2013-ën është bërë një ndarje shumë normale me Partinë Demokratike në fund mandatit përpara zgjedhjeve dhe është bërë një marrëveshje ku kushti kryesor edhe për Edi Ramën ishte të votonte 3 ligjet që i votoi përpara zgjedhjeve, që i kishte bllokuar për integrimin europian të Shqipërisë. Dhe nuk mund të themi se ne bëm një veprim politikisht të gabuar për shumë arsye. Tani, nuk mund të mbaj përgjegjësi unë, pse gjysma e deputetëve të Partisë Demokratike sapo kalojnë në opozitë, filluan të flirtojnë me Edi Rama, kjo si që përgjegjësia ime, vjen keq. Okay, tani... Unë bëj politikë, bazë të normave, të rregullave, ja, të politikës, bëj koalicionet e hapura, interes të vëndit, mund t'i bëjt e një interes forës politike, po këtën të hapura, që të mos jemi të spekulimi, që të mos mbedemi të spekulimi, si që ma the, atë të sjedin shembulon, kërë ju ishit në koalicion me Edi Ramën, nuk bët kur as një përpjekje për të kufizuar pushtetin e ti. Ja, oke, shumë për përpjekje. Ja, gjbet, ja, gjbet, ja. Kam qua ligje për koncesionet që 2015. Po, dhe linje aty, si një litar të madhë, ja varë një aty, dhe a ishkretë, merë të rrugën nga kryeministria, të vinë të aty të ty, kokullur e gjitha, po e ka dhe gjelet ma javat dhe momentin, mos e ruaj, vinë të, ja, shiko, si kalon a jetësin aty të ani, dhe vinë të ty. E shikon? Gjithmonë zbriste aty shkallët i shkretit vetat, nise e avasha vash dhe vinë të zyrat tende, sepse ti i kishe varur atë të koncesioneve, dhe se bët asnjër atë liqë. Pse se bët atë liqë? Pse nuk e bëtë atë liqë? Po se bëjë liqë se bëndë e kymë. Po se bëndë e kymë. Se këtë do të t'i bëndë e si që mërë. Po se dhe ty, ajtë e duhem. Që të kishë në këshu, si që pa e të vindë e kymë. Që të ikhë të ejetës të kënë këshu, si që pa e zënë të anë. Nuk ka lidhje fare me. E kuptonë pëse dhe duhe kënë liqëja për këtë gjë. Nuk ka lidhje fare me. Se pasaj më thua mua spekulon. Nuk ka lidhje. Ju dini që spaku poeton. Kanë një individet ndyshëm që janë paraqitur duke dorëzuar kalzime për ju, dhe në fakt edhe ne mos kemi qeshur dhe mi qoditur me këto, se janë paraqitur dhe individet që shpesh duke në të përdorë. Ne jemi gazetarë dhe të themi këto. Por ata kanë vajtur dhe kanë të drejt të bëjnë. Shumë mirë. Kanë të drejt të bëjnë. Tani, njerë për këtyre gazetarve, e kemi vetëm një minutë, ndoshta, ka regjia, është edhe një registrimi dobët që është bërë, për spjeguar një nga padit që ka bërë për ju në SPAK. Sinkronin të lutem. Jo rasisht,
SPAK-u ka regjistruar të procedim penal në bazë kallëzimit tim dhe ka shënuar tre vepra të dyshuara penale, që është pastrim parash, korrupsion dhe shpërdorim detyre. Në qoftë se nuk do të kishim parë asnjë lloj elementi në fakte që un kam referuar në SPAK, sigurisht që dosja do ishte bërë me mos fillim. Dhe nuk do ishte shënuar procedim, nuk do ishte hapur procedim penal. Kemi emrimin pasi Ilir Meta bëhet bashkë me Sali Berishën në qeveri, pastaj emrohet kunati Ilir Metës tek SGS-ja, si një inxhinier mekanik i thjesht, por me pagë më të madhe se sa CEO. Ka marrë 350.000 dollar në ndryshime që nuk ka shkuar fare në punë. Një pjesë të tyre parave që ka marrë, ja ka kaluar motrës së tij Monika Kryemadhit në formë shlyerje borxhesh dhe një pjesë tjetër të parave ja ka kaluar Lëvizjes Socialiste për Integrim në formë donacioni. Zoti Meta, nuk gjete në një delikuent tjetër. Po s'ka se dy janë, nuk gjete dhe tjetër s'desh. E bën me radhë ata. Po s'desh pra, po i tham dhe tjetër. Dy Valter në një der. Nuk pranoj, gazetari pranoj, tani ai punon gazetari. Po shumë mirë. E ka drejtë ta bëjë. Shumë mirë, ka bërë edhe ata shumë mirë. Si e konsideroni SPAK-un sot? Edhe partia juaj dorëzon shumë materiale për inicinatorët aty. Ç'është kjo tani? Dhe ç'është, a ka një luftë të SPAK-ut me ju? A ka një përpjekje të tyre? Ka një luftë të qartë të mafios me mua, edhe unë e bëj këtë luftë me shumë qef, me mafin, as më kërcet fare për ta, dhe në ratë parë me Edi Ramën, dhe nuk pengoj as kënd të bëtë pjese këti enturajë mafios të Edi Ramës, dhe gjitha tyre pengit silvesh të Edi Ramës, se në fundit mos kujtoni se Edi Rama është zoti kësaj loje, Edi Rama është edhe një instrumente, do tjetë edhe një viktime, dhe kur bani gjithë saj loj ku ka hyrë vetë, se nuk e kemi shtyrë në këtë loj, ne kemi dashtë në shtyrë në këtë loj, se dëmton vetën, dëmton vëndin, dëmton shumë gjëra, kështu që SPAK-u të hetoj ku të doj gjithë ditën, të hetoj në Amerikë, në Shqipëri, në Zelandre, në Zimbabwe, s'ka asë i shqetësim. Neve, nga këto hetime profesionale, faktike, që i kemi me vulle, me firme, me gjithë shka të Edi Ramës, edhe të gjithë njerëzve që ka përdore Edi Ramës si bedela për aferat e ti të korupcionit, që nga i generatorit e tjera, ne kësaj qështje do t'i shkojmë dhe i në funde nuk e shmangin do të këto prallat e këto zhurmat mediatike, fokusin tonë, vëmëndin tonë, ndaj dhe nesër kemi lemëruar këtë manifestim dhe protestin qenërator, sepse gjitha këto lëra që bënë është për të spostuar vëmëndje në kjo aferë dhe nga aferat e tjera të ngjashme dhe të rënda si ajo. Juve keni dosjet kopësitur për inceneratorët. Ka qenë një penduar që ju, naturisht nuk presi të thoni emrin, po një penduar nga mafja që ju ka dha gjithë të materiale të rëndësishme dhe fakte? Kjo është një përpjekje për të shlerësuar faktin që këtu kemi të bëjmë me një organizat, me falë, të ka ferë që në to kemi bëjmë një organizat kriminale, e cila ka lënë kaj shumë gjurëm, sa nuk është qështë i një të penduari, këtu dohën janë shumë njerëz të gatshëm, dhe kanë lënë gjurëm vetë ata që kanë kundështuar këto vendime dhe për cilat ata dhe janë dëshkuar, janë hequr nga ministra, po janë hequr nga drejtori. Dhe citoj një pasash, jo në lutem se sot ka folur Arben Kraja, në emisionin Pa Censur, dhe e pyet gazetarja, pjesën, Arben Kraja thotë çështja nda ish presidentit, për zotin Meta, është hapur si një kallëzimi gazetarve dhe një ish deputeti, po hetohet dhe po kryen të gjitha veprimet e nevojshme për sqaruar çfarë ka ndodhur. Ju jeni vetë prokuror në këtë çështje, pyet gazetarja, po jam një nga prokurorët e çështjes. A qëndron ndonjë prej akuzave ndaj zotit Meta? Nuk mund të flas për gjëra konkrete, pasi çështjet janë në hetim. Pyet gazetarja, po sekreti ti mor është kthyer në gjotinë e transparencës. Ka të bëjë thotë Arben Kraja me objektivitetin. Ne po kryem të gjitha veprimet për të kuptuar çfarë ka ndodhur. Ju kanë ardhur përgjigje nga bankat, pyet gazetarja. Kraja thotë të shkoj në kërkesa dhe vinë në përgjigje pa diskutim. Po për letër porosin nga SBA keni marrë përgjigje, Arben Kraja, nuk dua të futem në detaje konkrete, përgjigjet nuk kanë ardhur ende, do të bëjmë të gjitha veprimet e mundshme përfshirë dhe marrën e provave jashtë vendit. Ku ka qenë kjo intervist? Sot. Në një emision në Rëma Metro, pa qënë suru. Ju uroj suksese... Mbremi është kjo,
si intervistë, zoti Rakini, uroj suksese në gjithë veprimtarinë e tyre, ta bëjnë si të kenë dëshirë, s'ka asnjë lloj shqetësimi për ne. Për ne janë inceneratorët, aty janë 500 milion euro të vjedhur qytetarëve të Tiranës edhe të gjithë Shqipërisë. Është afera e portit Durrësit dhe janë kaq shumë afera të tjera. Ata të bëjnë punën e tyre pa asnjë shqetësim. Ja, po kam një problem zotë. Që ja, të lutem. Çfarë problemi keni? Unë do të tremesh. Do të tërmesh ti, po tërmot ju. E di pse më. Unë jam tërmur nga doktori Madh, në të dyshin më frisnin në çdo javë, më thoshin ik tani ti se do të arrestosh javë tjetër. Apo thoni që është një autokrat ky. Po ti ecit doj më etj. Ai është autokrat, po jam Ilir Meta dhe nuk jam këtu në tërm. Po i Navalni atje është në Burgos zotri. Po le tash mos jep ti legjeni këto dimensione kaq të rëndësishme. Dimensionet e Putinit jo më. Po le pa ti të Navalni. Po tani po të kish një ky është legjen ordinet tani po le më tani çad diktatorish e pa hajde tani është diktator se ushit opozita. Vazdojmë. Vazdojmë këtu, ta shikojmë diktaturën e tij. Ta shohim. Vazdojmë. Vazdojmë më thënë. Ai është një legend apo kaq? Është një legend. Ai di shumë që është legend dhe ju dini shumë që ç'është ai. Ai do çajt vi ashtu, po s'ka për të ardhmë. Ju s'keni. Si Xhepeti, nuk vjen më ai aty. Ai erdhi në politikë siç u Netos, e do ikë nga politika si Kurbani Ilir Metës. Për hir të gjithë atyre dëmve që ka bërë Shqipërisë shqiptarëve. Si? Si quni netës, si quni mamit. Pra të erdi, për që erdi? E se a jo është diktator, a i po është diktator mërë. Për që erdi, për të erdi, për të erdi. Po për të erdi tani. Dhe tani po flasim për një regjim. Po folëm tani e donit këshu, këshu e morët përgjigjen. Po. E donit këshu, këshu e morët përgjigjen. Kaq. Si e donim? Si këtë donim? Po donit një përgjigje të drejtë për drejtë, e morë. Jo, përjashtoni mundësinë për që këto institucione që janë angazhuar, që janë institucione zgjatuese, dhe mund të aktivizojnë dhe policinë. Po të aktivizojnë çfarë të kenë dëshirë ata. Ata të bëjnë çfarë të vendosin të gjitha kundërjushe për jashtë. O zoti, zoti Abilega, ata të bëjnë çfarë të duan. Asnjë shqetësim. Nuk kam asnjë shqetësim. Mund të aktivizojnë. Nuk kam asnjë shqetësim. Pse i thoni diktator? Mund të jetë me urdhër politik të diktatorit të merr. I that ju, i that ju. Të merr dhe pastaj vim ne atje të sjellim. Dakor, jo, faleminderit, nuk dua të ndihmoj. Po tani çfarë? Nuk do vej atje punën se do. Nëse mund të bëj një koment. Do zgjidhen më shpejt çështjet. Po, për çështjen e senatorëve. Është një çështje që jo vetëm tashmë është e qartë që është përfshirë gjithë qeveria, është një po, edhe drejtësia është një afer në të cilën çdo qeveri do të shërzuar, është një afer në të cilën deri më sot paktën drejtësia duket se ka dështuar, është një afer e cila në opinionin publik është si test për drejtësinë e reformuar dhe është një afer e cila në opinionin publik është shumica e shqiptarëve, gati 80% e tyre sipas sondazheve që kemi bërë ne 10 Euronews, janë të qartë që është çështje korruptive, janë të qartë që nëse drejtësia do ndalet politikisht dhe drejtësia është e kapur. Kështu që në një farë mënyrë çështja e incineratorëve ka mbështetjen e opinionit publik dhe partia e Lirisë dhe opozita bën shumë mirë që i mëshon kësaj çështje sepse ka një aleancë jashtëzakonshme të opinionit publik. Nuk jemi kundër kësaj, ti ke shumë të drejtë. Fal, zoti, nuk jo vetëm për atë. Dolëm për çështjen e Shijakut, për çështjen e Plera, nuk e di a keni qenë, çfarë tmerrish atë, çfarë katastrofë është. Kemi bërë gati padinë për në SPAK edhe për atë kryetarin e bashkisë, po helmon një qytet të tërë, i popull të tërë atje, edhe për çdo çështje tjetër. Nuk dal unë të akuzoj, thjesht për politikë dikë. Këtë, se bëj retorik, bëj dhe retorik, pa tjetër. Po, kur dal të bëj një akuz, dhe u kam thënë, dhe dua, çdo gjë, bazuar, mbi ligj, edhe mbi fakte. Për këto që mburret edhe SPAK-u që thotë kemi ndaluar, këtë kemi ndaluar atë, i kam bërë që në shkurtun ato. Kam qenë president tek Fevziu, edhe i kam zjerë të gjitha numrat e llogarive, gjithçka, çdo gjë ishte në flagrancë, nuk ishte diçka që mund ta komentosh ti të pyesim të shikojmë. Por ata qëllimisht nuk u ndaluan para zgjedhjeve, sepse duhet të realizoj operacioni i blerjes së votave me lekë të inceneratorëve. Dhe më pas kuptohet nga që skandali që marr për masa shumë të mëdha brenda dhe jashtë vendit u bën këto disa operacione kozmetike, shikoj se vërtet ndodhi kjo, po janë ca përgjegjësi individuale, jo mos është individuale. Sepse koka e gjithë sa afere është Edi Rama, s'mund të bëjnë 14 vendime qeverie pa urdhrin e kryeministit brenda një dite. Aty është qartë që vendeti ka ardhur nga maja e piramidës. Mund të diem prap, çfarë ndryshon tani kur zoti Meta ishte president, tani është në kryet partisë. Problemi është se pesja do vinte tjetër në ky moment tjetër, ndan se katër gjyturi, pastaj erdhi një letër nga Amerika për dozë të këtë. Po. Po tani. Jo, ja le ta ndjekim. Sinkronin të të lutem. Pse ne e shtrojmë këtë si pyetje dhe gjitha këto që thamë të dimi. Ardian Dvoranin, kampioni i antikorupcionit, me vull dhe me firmë të sekretarit Amerikan të shtetit, është
futur në hetim nga spaku, në hetim për çfarë? Për një denoncim të kujt, për një denoncim të ati që jo unë, po gjithë Shqipëria, me zipret të asho për para spakut, Ilir Medës. Ngrim të pyrje, sepse e i kërkon cila është pyetja? Drejt për drejt që ti të... që spakut merret me Ilir Medës. E unë e kam dhe për drejt më atë. Po, po. Si armik të shqiptarve, jo thjesht një kryeministër hajdut, që kjo është gjëja më e vogël, si një armik të shqiptarve, edhe të interesit kombëtar. Ai ka pushtet shumë. Edhe çdo përgjigje, po çfarë pushtet ka ai? Po çfarë pushteti ka ai? Po çfarë pushtet ka ai? Ai është i mbaruar shikoj si është ashtu, i droguar komplet. Tani ju vetë thashë që ai ka çdo pushtet. Po është i droguar komplet, nuk ka si pushtet. Ai kishte pushtet se kishte bler atë. Tani zoti Meta, ju kemi deklaruar këtu te ne, ndoshta, je ka këtë dhe mund na shfaqje. Kur gazeta austriake Kronen Zeitung bëri një shkrim me akuzën ndaj jush, se keni lobuar duke paguar $700,000 për të marrë pjesë në inaugurimin e Donald Trump si president, ju zotuosit do padisnit gazetën. Regjia? E gazet shu është bulevardi, përdoret për qëllime tërsisht spekulative, për të mos thënë edhe mafioze, pasi kjo do të provohet në gjyq, dhe gjyqi është i proces i pakthyeshëm në këtë rast për këtë lloj gazete. Kjo një gazete e tillë është realisht, po ju pse nuk e keni paditur? Po ja ta sqaroj unë, sepse unë kontaktova me disa nga studiot më të njohura në Vjenë që merreshin me këto shpifet e mediave dhe etj etj, edhe me miqt mi austriak, edhe ata më sugjeruan të mos e bëja këtë veprim, për arsye sepse kjo vetëm do t'i bëni, do i faktorizonte këta si media, sepse s'kishte ndodhur kurrë që një president apo një kryeministër apo një politikan të bënte këtë gjë, për arsye se këta e kanë këtë spekulimi në pjesë të tyre. Së dyti, ky proces do zgjatë vite, sepse zgjat procesi. Së treti, dënimi në çdo rast do të ishte një dënim modest për ta, një shumë, po themi, 10.000 euro apo diçka e tillë. Dhe po kështu, natyrisht që për këtë çështje do duhet të paguaj studio me një honorar i cili kishte vlerën e vet. Por nuk ishte kjo themelore. Themelore është në momentin që kjo është ky shkrim dhe mbas investigimit që ne bëm, u përdor për t'u paditur mbas të këtij shkrimi këtu nga një ish deputeti Partisë Socialiste, atëhere u ndoq një rrugë tjetër. Ai person u padit, është i paditur edhe i kallëzuar nga LSI-ja për shpifje në institucione këtu. Kështu që kjo u përdor një shkrim atje për të hapur një çështje këtu. Kjo çështje le të ndiqet këtu, s'ka asnjë problem. Me që jemi tek drejtësia ndërkombëtare, ju ka bërë përshtypje që zoti Berisha nuk po e përmend në gjyqin në gjykatën francezë. Ne ai nuk do merrem me atë. Kam asnjë nuk do merrem. S'ka asnjë rëndësi. Nuk jo, nuk ka ndonjë avantazh, ha. Dhe nuk fiton gjë sepse do bëren një shtet tjetër nuk ndryshon gjë në Amerikë. E ka sqaruar. Po, s'ka ndonjë rëndësi, ç'ka rëndësi. Tani pas kërkesës së autoritetit dosjeve pati një fortunë të madhe dhe majoranca pak a shumë thosë se ju keni qenë në bashkëpunëtorë sigurimit të shtetit. Po, po si mund të jesh bashkëpunëtorë sigurimit të shtetit? Ma shpjegon dot moti? Unë në fakt kam parë disa nga këto lloj dokumentash shumë vite më parë. Po. Dhe un kam një pyetje shumë thjesht. Po. Ktu, domethënë, ju ikët nga detyra e presidentit të Republikës në datën 24, në datën 25, Befas, një njeri anonim, email anonim, jo njeri. Po dhe një njeri, email anonim. Një njeri është anonim apo? Po, e-maili ishte anonim, se nuk është e-mail anonim. Ishte e-mail anonim, me s'ka rëndësi mënyra e dërgesës. E-mail anonim. Sa mund të jetë dhe me zë, edhe me plumb dhe me një e-mail anonim. E-mail sigurims, pra. E-mail sigurims, se është si tetë rrufe sigurims. Po. VFLP. Domethënë, si ka zgjedhur në 22 milion, un kam pyetur ekspert, në 22 milion faqe të gjejë një dosje që ka dekadë, domethënë, ai që ka dërguar e-mailin ka gjetur në 22 milion faqe. Ka treguar dorën e mistershme. Ka treguar dorën e mistershme në 22 milion faqe. Po, dakord, po. Shkote dosja e Filip Talës.
Po mos përmendim emra iniciale. Po ashtu i thotë. Iniciale, FT. Po se FT un si përdor dot. Emrin tim përmendet, po emrat e FT, FT, FT. Po, po. FT. Po. Shkote FT ai ka thënë. Dhe e para është kështu, domethënë, dosja e bash e bashkëpunimit është të kesh filmosur. Po. Ju keni film për të punuar. Dakor. Atyre. Unë besoj se çdo njeri që ka një minimum inteligjence përveç një përvoj apo një njohuri për këtë histori, e kupton që kjo nuk është asgjë tjetër, vetëm se një shpikje për shkak edhe të marrëzisë, po edhe të panikut që ka zënë Edi Ramën, nga opozitarizmi i vërtetë në vend, dhe tregon për fat keq se çfarë kapje është një institucion i pavarur që vetëm duhet të zbatoj ligjin e tij, organik, si që është autoriteti i dosje, por edhe duhet të ketë një sens humanizmi në këto lloj çështje apo përveç seriozitetit që duhet të ketë. Dhe çka ka ndodhur? Vjen gjë një email anonim që thotë ai që ky tia ka hequr dosjen Saliu e prralla kote, mohabet e shfutur kshu, e shfutur ashtu dhe ka përgjuar këtë shokun e vet etj, me teknik operative, me budallalloqe. S'ka rëndësi, dhe e keni këtu, thot ai, se është një që shpëtoi këtë një letër, edhe këta mblidhen për 24 orë, për 24 orë, marrin 7 vendime, 7-at të paligjshme, mbi bazë të një, email anonim, jo, si firma administratorish. Dhe brënda ditës tjetër i qojnë edhe, jo, e kalun një qenatorve këta, se ata morën 14 vendime, po ishin 20 ministra, këta ishin 5 veta, morën 7, po ta logarisësh për persona janë më larta, si koeficient janë më larta, më falë. Dhe ja qojnë parlamentit, edhe qaj e qojnë parlament atje, është një më, kryu një kakofonie, po se është një më kështu, po është një më këte, po është një me profil të lartë, tu, po është aje, nëse s'ka rëndësi. Jo janë 126 kështu fleta e bashkëpunime, marzira edhe të shmëndurira. Dhe, dakord, okej, e drejtë e tyre, nxjerrin dhe emrin e personit që ishte ndjekur, i njëri që ka kryu familjen e vetë, mas ka që kohë edhe si çdo njëri tjetër dhe që smet, as me politikë, as me jetë publike, s'ka as një... Dhe, që ndodhi, personi vajti kërkoj dosin e ti që të ndiqe, me që i doli emri, në basë ligjit, me vështirësi ja dhamë, mas i dha dhe një intervjis që po prese e ti e tjerë, që në datën 3, mas i është njërë me dosin e ti, që në datën 3, basë ligjit ka kërkuar korrigjimin. Për fatë mirë, në atë dosit ndjekës ti, përveç tyre letra që bënë të rrugë e Kavajs, që shtoti mas Entona Bilekës, shto dhe një emër tjetër, pra mas i mës shto dhe një i metaj, sepse është u intereson këtyre për të bërë këto karagjës lëqet përkase. Dhe i thotë, shqyqy që atje ishe letra ti, kur është ndaluar pikrish nga sigurimi shtetit. Dit edhe ka nënshkruar në 9 mars 1990 me dorën e ti, për fatë mirë. Se këshin lezuar atë, këshin bërë këto tjera, po se këshin lezuar, po se të këshin lezuar dhe këshin eqin. Po do thosh një këshin eqin lirë meta. Dhe e aty e këtë bënë shumë të qartë, sepse kërë e ka ndaluar, i kanë thënë ti do të aratisësh, të rathosh atë dhe unë ku di unë, jo, ka thënë e, urdoj, ja ku ke denoncimet e shokut tëndë, ande këte, jo, gënjen, urdo, ja ku ke përgjimet, përfshirë dhe të ushtarin nga Saranda, që këshin folë që do ikim të ushtarin nga Saranda, ku di unë, episodin që fse, eti, eti. Atë u detyrua, donë që pranoj sepse ishin faktet që po kjo kështu dhe ka përshkruar vetaj, që për këtë punë kam folur vetëm me këta dy shok konviktor, me këtë që ka pas klas, edhe me një tjetër, dhe me këta kam folur edhe për Sarandën dhe për këtë, kështu e kam menduar, etj etj kaq. Dhe kjo është historia dhe e gjithë kjo çështje është shumë e qartë. Por për email anonim ata u mblodhën, për 24 orë edhe vund diskutim edhe gjithë komisionet që janë mbledhur, që nga 92-shi edhe etj, gjithë ata kishin gabuar, këta e zbuluan mas 30 e ca vitesh. Ndërsa, për këtë person që i doli emri, e i doli emri sepse u cënua për arsye sepse donim godisnin mua, me që unë pas kam qënë në një klasë me dy persona, tani duhet pa tjetër, dhënë, letë shkatrojmë dhe privacinë e tyre, vetëm të bëjmë sa të kemi mundësi zhumë për Ilirmetën. A i ka qënë datën 3, që u a ka bërë të qartë gjithë qëndrimin e ti për gjitha manipulimet, për gjitha falsifikimet që janë bërë në
Atë që dhe që i qëndron 100% deklaratës që ata vete kanë certifikuar që ky ka firmosur në 9 mars 1900, për këtë nuk ka asnjë lloj prekupimi dhe asnjë lloj shqetësim, pse, sepse duhet të vazhdoj historia. Prekupimi është ky. Po. Që Edi Rama mund të përdor gjithçka kundër kundërshtarëve të vet. Përdor çfarë të doje, sigurisht. Ky prekupim që do të nënvlefsohet, sepse ju është parë nënvlefsohet, jo, nuk e nënvlefsoj. Jo, më nuk e nënvlefsoj fare. Ata kanë çfarë të bëjnë, sepse përdor shpagun. Unë nuk e do të merr futbollin e Borisit. Fal, fal, ai të përdori çfarë të doj, ai për gjitha këto shton faturën e vet. Dhe fatura ti është pakthim, fal, e para. Dhe fatura të llogaria finale. Lutem, tani vim te çështja konkrete e ton, fal. Që ti ishe e para një herë edhe në zyrën më të fundit gjendjes civile në Shqipëri të shkon ju, në Leskovik apo në Skrapar. Kërkosh një dokument, do të ka i lirë, Recep Metaj, nuk t'jep njëri si mundet dhe ti të spekulosh, ku s'ka asë në këto të falsifikuarat i lirë Recep Metaj, ne në klasë, të klasa ime se si kam të ato, ne i bënin vetëm ne të dyve, i lirë Recep Metaj, i lirë Mero Metaj, kështë shoku tjetër që të nadalonin, në klasë, mësusit për të nadaluar, për të mos të ngatruar, në bënin këtë gjë. Dërsa këta, kur t'i e di shumë mirës, sepse tani u detyruan bame dhe këto si funksiononi, kartela e bashkëpunëtorit kishte 25 element sigurie, dhe nuk mund të zhduket dosje. Se vërtet mund të zhduket një dosje... Zbet fjallë për dosje klasike. Po për qëfar e dosje bet fjallë? Bet fjallë për këto që... Te dosje e tjetrit, befa zbulohet një gjë që... Po këto këtu në Francë, po si si gjithë gjëra. Po zotrim fal, tek dosja e tjetrit ka vetëm një material autentik, që është ajo me shkrimin e vet kur ka ndaluar atje. Është vetëm një material autentik, 4 faqe, dhe ai e bën shumë të qartë se kush është i më person. E bën shumë të qartë, ata e dinë këtë gjë. Fal, kjo është gjithë një spekulim. Ne ke, kjo është spekulim. Atë që po thotë Antoni është shumë e thjeshtë. Ju ishit president. Kjo që po thotë Antoni shumë e thjeshtë. Ju ishit president. Kjo gjë, fal, kjo gjë ka ndodhur gjatë periudhës që unë kam qenë president, ta kam orkestruar mbi bazë të një histori që ne kemi treguar dikur si ju ishit president. Ju ka ardhur kur ishit president në gjyqin e gjykatës kushtetuese i dokumenti falsifikuar i kuvendit të Shqipërisë. Po, e vërtetë është, po. Ju vjen tani, po, ju vjen tani. E kemi çuar spak apo në çfarë? Kemi çuar spak. Në spaku s'ka dhënë akoma përgjigje. Po, edhe vështirë të japim. Në spaku me njerëz ai shkon një ish deputet. Po, normal. Aty merr, pra, ne kemi të qartë këtu që këtu po përdoret shteti nga një person kundër opozitës. Kjo nuk është për të shqetë mos u shqetësuar, si shtë. Po, shta që si jemi të... Jemi të shqetësuar, por nuk kemi... Bile dhe kemi plan B. Po, jemi optimist. Se ata nesë do thonë ti do vishë të zojish deputet. Mo plan B, plan C, kam mos kja se në rakë. Plan e A do të më fojë ju, mos kime rakë. Nuk është thjesht një legendë që shtonë ju, por është njëri me super pushtet, i cili i përdor me telefon, me një WhatsApp. Që ka bërë ilustrime për gazetën e sigurimit shtetit, dhe ka marrë honorare, tjetë tjetani, dhe tani e të bëmë të mabete, të bëmë të prava. Po i majmë të qartat gjitha. Sot ka pushtet absolut. A e gjitha e përdor të pushtet absolut. Ka gjitha dhe i lërë gjitha. Gjitha e ka gjitha dhe i lërë gjitha. E do mbaj përgjësi për gjitha këto. Gjitha këto e është të pyrë nga lojë zotri kandidimi. Ti çam masa ke. Nuk ndalojnë dot më far, nuk kanë çam bëjnë far. Nuk kanë çam bëjnë far. Kandidon, po nuk kanë çam. Merr gjithë ato, merr edhe deputetët. Dakor, do ndalojnë pluralizmin politik thotë ti. Dakor, e ndaluan. Dakor, edhe? Po e ndalojnë. Po se ndalojnë dot për pluralizmin politik atë dakor. Po si mos e ndalon ai ka ndaluar. Pluralizmi politik ka ndaluar në shumë vende më. Ti vazhdon me ato teoritë Adil Çeçanit akoma që edhe të Ramizit. Po le më tani këtu më pesë ndërmuese të botës. Pluralizmi politik ka ndaluar. Mirë, dakor, vazhdojmë. Ora ai me mendjen e tij ashtu ka, se ai ai u mësua keq pa opozitë. Pa zgjedhje, pa gjë, nuk ka faj. Nuk ka faj. E shikoni si funksionon institucioni. Ai nuk ka faj. Institucioni shtetërore, ne kemi ju e keni këtë para zgjedhje, jeni marrë me padi vetë, keni bërë vetë padi para zgjedhje për ata që manipulonin votat dhe shkelin zgjedhje ligjin zgjedhor. Apo jo? I keni quar vetëm ju padit në spak për para 25 prillit. Apo jo? Po. Ku janë këto padi nga spak? Po nuk ka se kam pritur në gjumë të madhe nga spaku tani. Jo, po flasim që këtu ka padi konkrete. Tani falë, o zotëri. Që ju jeni bërë cilësin e presidentit të Republikës, nuk jeni bërë cilësin e qëtarë tjeshtë. Falë, qofse spaku do të vepronte, Ardian Dvoranit duhet ishte i dënuar. Ju i keni bërë... Falë, ata këthejnë përgjigje, thonë që këj vërtet i ka shkelur këto ligje dhe i ka shkelur këto regullat për gjukatën kështetuse,
Po nuk ka pas në i pasoj të madhe nga kjo punë. Po si s'ka pas pasoj? Tani, Shqipëria 2 vjetë pa që ka të qëtuse? Nga shkerësh linjën sa të duash. Po. Zotim, zotim pra, këto i gjëra që juve, që spaku nuk ju këtë mërgjie në qësine prezidentit fare për shkerës gjedore. Që për dvorana ju thot që me gjithë se kjo i ka shkerur pa dia jote nuk glen. Që pasaj kur vjen rasti juaj për një, stashe them, hap padi penale dhe merret vetë kryetari, merret vetë kryetari spaku me këtë. Kam asnjë shqetësim, të hapim padi për çfarë kanë dëshirë. Këto gjëra a tregojnë që ne jemi në një sistem të kapur edhe drejtësie, edhe gjyqësori, dhe që mund të na kthehet dhe mund ta përdor ky. O zotri. Dhe ky do të mos më gjen gjë fare. Sistemi është i kapur, po kjo nuk do të thotë që ne duhet jemi të trembur, përkundrazi. Kjo na motivon akom shumë për ta çkapur sistemin. Prodhon akte në ligjore. Dhe për ta ekzekutuar frikën, pse bën këtë? Ai bën këtë për të injektuar frikë. Injektuar frikë te ju. Çiko kur ja bëri me të na e bën dhe ne. Çiko ande këtë. Fal, ne do ta ekzekutojmë frikën kudo. Kaq. Tani do të japim njerëzve guximin që duhet. Objektivi i qartë. Kaq. Te një pjesë e fundit e emisionit ton për mbrëmjen e sotme, për që bësh për fjala për të ardhmen opozitës, sidomos për zgjedhjet lokale, zoti Meda. Keni ndonjë ide? Dhe besoj duke qenë një politikan që zgjedhë dhe njëni ndoshta më shumë se gjithë shka, se si do të futeni në zgjedhjet lokale? Keni biseduar me zotin Berisha, me partinë në tjetër të madhe, se këto të veli do vinë ata, fatmiri këta që vinë gjithmonë, keni parë, jam blidhen ata, ndoshta në një duka në një, jo, po, kontorno keni biseduar? Edhe? Nuk është se kemi biseduar. Qa keni menduar? Po, nuk është se erdhëm? Nuk është se kemi biseduar konkretisht, po unë jam shumë i qartë edhe pa biseduar konkretisht me Partinë Demokratike dhe me gjithë faktorët e tjere. Para, objektivi kryesor si Parti e Lirisë është një rezultat spektakolar në zgjedhje si forcë politike, në gjitha këshillat bashkiake të vendit. Kjo do tjetë një si përmarje e jashtëzakonshme. Së dyti, interesi jon është për këta bashkije të fitojnë më të mirët. Jo, thjeshtë, shikon, ne duam marim këto bashki, ju këto, edhe jo, ne interesojnë më të mirët. Dhe për këtë jemi dakord edhe për primaret, që ka si koncept Partia Demokratike. Fal, më të mirë, thonë. Fal, fal, jo, të lutem, po nuk po flas për retorikë më zotëri. Flasim konkretisht, po themi kot Tirana, më Tirana. Fal, fal, po dash Tirana, dash Kuçova. Do ndalojmë atë. Po, se kemi kandidatët më të mirë, kush është i Partisë Lirisë pretendon që është më i miri, i Partisë Demokratike, i Partisë X. Do konkurrojnë, kush është më i miri, ta mbështesim gjithë. Po nxorë një herë tjetër më të mirë në Tiranë. Ta mbështesim gjithë. Pra ju, kjo është filozofia. Pra ju po thoni që do dilnim me në mos me koalicion me kandidat për Bashkët, do harmonizoni që të mbështetet një kandidat i vetëm i opozitës. Pas një diskutim, qëllimi jonë është fitoria e opozitës. Patjetër. Në zgjedhje. Dhe fitoria e kandidatëve të opozitës. Absolutisht. Dhe jona është mundësisht dalin forcë e parë në gjitha këshillat. Patjetër. Bashkiake, si çdo forcë politike ka atë të drejtën e vet të synojë dhe për mua kjo është vendimtare, sepse kemi parasysh që opozita s'ka sot asnjë këshilltar në të gjithë Republikën e Shqipërisë në pushtetin lokal, dhe kjo është një nga krimet më të mëdha që ka bërë Lulzim Basha opozitës dhe demokracisë në Shqipëri. Fal. Qëllimi jonë është të fitojnë më të mirë. Nuk ka rëndësi kjo se jo po duam ne të kemi këtu aty më të mirë. Duhet kaloj nga deklarata e përgjithshme. Jemi fal, jemi për të bërë formulat më transparente në raport edhe me qytetarin, jo vetëm me anëtarët e partive. Po pra. S'kemi asnjë për këshillat bashkiake është e qartë sepse është sistem proporcional. Çdo parti kandidon me listën e vet dhe proporcionalisht merr atë numër këshilltarësh sa është përqindja e votave. Dhe këtu nuk ka problem fare. Ku vjen puna tek zgjedhja kryetarëve të bashkisë, ka të bëhet me sistem majoritar, fiton vetëm një individi. Po prandaj, po dhe prandaj logika, jemi të interesuar që logika, të bashkohen gjitha. Logjika ta do, duke pasur parasysh rezultatet e zgjedhjeve të shkuara, apo duke pasur parasysh zgjedhjen e opozitës, logjika ta do që i vetmi shans që ka opozita për një fitore, të paktën në qytetet e mëdha, është opozita dalë me kandidat për Bashkët. Ky është vullneti ynë dhe imi absolut. Pra ju jeni dakord që të dili me kandidatë për Bashkë? Asnjë shqetësim, sa janë 60 bashki, i ka 60 më të mirë, po themi Partia Demokratike, ti mbështesim të 60 fitojnë. Dhe si do të vetëm tikin, tikin këta që po helmojnë njerëzit siç po helmon ky Shiakut. Se pak se i rrai njerëzit para zgjedhë, i tmerrojnë. Po tani edhe i helmojnë atje, plera mund të shtëpi atje. Tmerr. Dhe si mund të arrijet kjo gjë? Kjo është zgjidhur nga ana jon, kjo është zgjidhur ne. Se çdo parti pretendon që të vetët janë më të mirë, në një farë mënyre. Po jo, ajo nuk po themi ne kjo gjë zgjidhet edhe me votë, anëtarët e tyre, anëtarët e Partisë Lirisë, partive të tjera,
nuk ka asnjë shqetësim për ata që pretendojnë. Referendum. S'ka asnjë. Jo, mos është çështje referendumi, është çështje të respektojmë demokracinë, nuk ka asnjë problem. Po, për ne ka rëndësi të fitojmë kandidat opozitës. Dhe një shumë herë më mirë se sa të mos shkosh në zgjedhje që dhe një pyetje me që po flasim për këtë. Pra, jemi të hapur maksimalisht për skemën më të mirë që i shërben qytetarit. Pra, nuk më intereson mua si parti e Liris dhe akom të e për mua si Ilir Meta, se kam edhe eksperiencët e mija nga e kaluara, për shumë që po dhe e mora i kryetar bashkia aty, e kryetari bashkisë atje, nga që e mora unë përshka koalicion dhe ndimoj kjo e ndimoj jo, vajti maroj punët e veta, vajti bëri horlogjet e veta, Kosovën e mori Ilir Meta. Jo. Je i zoti, hajde ty. Të do komunitetit ty. Bo ti, të të mbështesi për doja. Do atë të për dojës, do mbështes më të. Ne na intereson opozita. Tani, kemi pyetje. Kaq, kaq, pat jo nemi të hapur tani. Ka çojmë në Norio. Ku do? Kemi shumë për çfarë. Mund të bëni pyetje, mund mbështetet një kandidat për ti? Patjetër, edhe shoqëri civile, bëjmë dakord, bëjmë një njerëz thot, "Ore, unë dua të kandidoj se mendoj që në këtë qytet unë e bëj më mirë." Dhe se ky, po, nemi të hapur për çdo gjë që i shërben forcimit të opozitës dhe rikthimit të pushtetit lokal në shërbim të qytetarit. Zoti Meta, besoj se mund bëjmë dakord që nëse opozita do dalë me kandidat alternativ, gjasat që të këtë fitore të opozitës në bashkitë e mdhaja po thuaj se janë minimale. Me logikisht po, logikisht po, logikisht. Por unë nuk shikoj asnjë arsye që të mos ketë një bashkëpunim, ose në çdo rast nuk do të ketë një problem nga ana e jone, nga ana e ime si kryetari partisë lirisë. A e kini bërë këtë bisedë se tani Luli Bashën për këtë e akuzoni dore, që merte vendime 3 ditë para zgjedhjeve, 5 ditë para zgjedhjeve, këtë punë bëndaj. Javën e fundit, javën e fundit merrem me këtë punë. Ylli, un jam shumë optimist për gjithë koordinimin me Partinë Demokratike, me gjithë faktorët në opozitë dhe kemi gjithë vullnetin 24 orë 24 për këtë çështje. Nuk kemi, ne jemi 24 orë 24 opozitë e vërtet. Po, po, po duhen të gjithë opozita dhe Partia Demokratike. Po patjetër, patjetër, patjetër. Tani, okay. Ka filluar fushatën. Ka patur tani. Çfarë çfarë do? Rama e ka filluar fushatën Tiranë. Po sigurisht, po. Juve se keni filluar. Ai ju vjen ju tani me zonë politike. Kanë redi? Po. Zoti Meta. Njëri për pallë i flet aty. Çfarë do konsiderohesh një fitore opozitës së zgjedhjeve? Rita Orët këto kanë ardhur. Kënd vështrimin tuaj, çfarë do konsideroni ti? Kanë Rita Orët. Një fitore shumë shumica bashkive. Një fitore opozitës. Shumica bashkive. Po bashkinë e Tiranës. Po patjetër, pa nuk diskutohet. Kandidati kur do zgjidhni se ata e kanë filluar fushatën? Ka filluar vetë. Jo, jo vetëm ata s'ka asnjë. E ke parë ç'a bën? Filluan edhe këtë biznes të ndërtimeve të palishme gjoja. Zoti dy një. Në palej edhe shtesa e palej. Ka ardhur ora, më rritë ora. E dim të gjitha këtë. Po rekrutojnë dhe biznesin tani. Po mi më dakord, ata po të rekrutuan dhe po nuk patronazhuan. Ata nuk janë rilinca. A pas ata janë njerëz normal, janë njerëz që do të fitoni zgjedhjet tani se këto. Janë normal. Po do i kanë. Ky ky është testi i parë politik pas bojkotit edhe ditës së mandatit. Kanë gjithë ata, çfarë bëni? Nëse i kanë gjithë ata do i lëndë. Hipotetikisht në politik nuk mund të flasësh me vlerë absolute. Nëse dështoni, pra nuk merrni shumicën e votave, do merrni përgjegjësi për para zgjedhjeve politike pastaj, pra do dorriqeni në një farë kuptim? Mund të rriqeni? Pra ky legeni nëse u rre në zgjedhjet lokale. E para një herë ose kështu thoshte edhe Basha, do fitoj. Nuk janë përgjithësisht. Fal, e para njëherë se çfarë thoshte Basha, edhe se çfarë bënte Basha është tjetër gjë. E dyta, besoj se opozita do të ngrihet në lartësinë e momentit që kërkon edhe populli ynë, edhe vendi ynë, sepse është një moment kritik që nuk ka të bëjë thjesht me pushtetin e opozitës, por që ka të bëj me të ardhmen e vendit, që është në pikpyetje tepër serioze nga mafia. Mafia jonë këtu lokale, rilindësitan, edhe ajo ndërkombëtare. Tani, unë jam këtu në shërbim të kësaj çështje natë e ditë. Dhe jam dispozicion bashkëpunimit me gjithë faktorët e vërtetë qofse fiton opozitar. Mafia, si ja bëjmë, qofse fiton mafia. Ma nuk ka në fund fare mafia do të humbasi, nuk diskutohet kjo. Kjo është vetëm çështje kohe. Për botë ka fituar. Do të humbasi, do të humbasi, do të humbasi. Mafia nuk fiton. Do të humbasi, në fund fare do të humbasi. Në fund fare do të humbasi. Kaq. Zoti Meta. Zgjedhjet lokale. Jam i armatosur me shumë jo vetëm vullnet dhe guxim, po edhe me shumë durim edhe vendosmëri. Kështu që okay. Zoti Meta, zgjedhjet lokale përveç së rëndësisë që kanë për shkak të përcaktimit të pushtetit lokal, kanë një vlerë shumë madhe psikologjike në elektorat. Nëse opozita do arrit të fitojë bashkitë të rëndësishme ose të paktën të bëjë gara duke treguar se mund të tërheqi elektoratin, mund të sjellë kandidat të denjë,
kjo gjë do jetë një fitore psikologjike për të çuar drejt vitit 2025. Në të kundërt, nëse opozita nuk do arrit të fitojë dot në qytetet e mëdha dhe për më tepër do bëjë një gardë tipike si në të shkuar dhe nuk do arrit të afrojë kandidatura të cilat tregjin publikun, kjo do jetë në farë mënyre një humbje madhe psikologjike për 2025-ën. A jeni vetë dishëm që të paktën në qytetet e mëdha figurat që do të ketë opozita do të jenë figura qytetare, mundësisht jashtëpartiake, me integritet? Unë jam shumë dakord për gjitha këto që thatë ju, sepse është të mërshme që para 4 vitesh opozita nuk mori pjesë fare në zgjedhje. Këto është një katastrofe jashtëzakonshme. Apo jo, se kjo është shumë e rëndë. E dyta, unë jam për atë që të vendosen falë kandidatët më me integritet. A janë ata pjesë e partive, se mund të them që në partit nuk kanë njërë me integritet. Janë jashtë partive, nuk kanë rëndësi, se varet nga qyteti, varet nga personi, varet nga një rrethana. Nga disa rrethana. Unë jam më të mirët, në mënyrën më të ndeshme, më transparente, qëllimi i përbashkët është fitoria opozitës dhe rikthimi i shpresës dhe i besimit tek qytetarët. A jeni gati ju është problemi që në këtë mekanizm që ka krijuar Edi Rama, duke futur krimin, biznesin, drejtësinë, patronazhistët i thoni të gjitha që ka kontrolin e zgjedhjeve, komitetin ndërkombëtar, a jeni gati ju që të fitoni të keni rezultat të mira? Ka kohë që ju të ndërtoni një mekanizm kundërshtues i cili të jeni rezultat të mirë? Si do jetë kjo? Si do arrini? Patjetër, ka kohë, por duhet me një ritëm krejtë tjetër nga deri tani. Për të koordinuar, për të bashkuar gjitha përpjekjet. Po, patjetër. Jeni vonë. Zvatet nga ju. Po, një, zvatet nga ne. Unë kam bërë, do bëj gjithçka. Besoj që është shumë i qartë. Zoti Meta, me që kjo çështë e rëndësishme duat flasë të pak sidomos për Tiranë, sepse gara në Tiranë, bim dakord që gara në Tiranë, gara në Durrës, ndoshta në Elbasan, do jenë garat që do vendosin. Për mua, gara në çdo bashki shumë e rëndësishme, sepse aty qytetarin që jeton edhe në Sarandë, edhe në Tropoj, ajo bashkia është gjëja më e rëndësishme ti, sa ja ti jeton. Po unë po flas politikisht, pasaj qytetarët kudo që janë mund të zgjedhin më të mirë, po flas politikisht. Po marrin bashkinë e Tiranës, e cila ka një domethënie të madhe psikologjike dhe ka një domethënie të madhe edhe politike. Nëse opozita do marrë Tiranën, të nesmen opozita gdhiet me një imazh tjetër në qytet. Përtej faktit që kjo do t'i japi fund edhe ke qeverisë së Tiranës. Në kushtet që jemi në Tiranë, kur në zgjedhjet e shkuara Partia Socialiste vetëm ka fituar 50% vota të bashkinë e Tiranës, në kushtet kur përmes lejeve ndërtimit, përmes klientelizmit, pushteti i Partisë Socialiste në bashkinë e Tiranës është shumë i konsoliduar, në kushtet kur shumë interesa të biznesit, të krimit organizuar varen që bashki nga fakti nëse bashkia do të qëndrojë në duart që është apo jo, do duhet që opozita të mobilizojë gjithatë ato që unë quhet elektorati gri. Duhet të mobilizojë, të frymëzojë qytetarët e Tiranës, të cilët të dalin realisht për të votuar për një ndryshim dhe për alternativë që do sjellë një diçka të jashtëzakonshme që nuk ka ardhur prej një kohe të gjatë në Tiranë. A jeni të vetëdijshëm ju për këtë peshë të madhe që ka gara në Tiranë? Dhe nëse bijem dakord për këtë gjë, a jeni vetëdijshëm që figura që duhet sillni ju në Tiranë do të jetë një figurë krejtësisht e pasur dhe një figurë, në fakt ju do të bëni çudim me zgjedhjen që do bëni për kandidatin për Tiranën? Duhet të sillni vërtet një diçka që tregon që ju jeni përtej interesave të ngushta partiake, që jeni përtej vetë riciklimit të figurave të vjetra, jeni vetë për diçka të re dhe për diçka me integritet dhe me forcë të madhe. Unë jam për të mobilizuar qytetarët. Unë jam për të zgjedhur kandidatët më të mirë kudo përfshirë edhe Tiranën, në mënyrën më të hapur, më demokratike, qoftë edhe me programet e tyre, sepse është e vështirë, sipas do thoni, e caktuat ju kështu, po e caktuat në mënyrë autoritare. Unë jam për zgjidhjen më të mirë. S'kam asnjë rezervë në këtë drejtim, përkundër, dhe mendoj që opozita i ka të gjitha potencialet për të patur një 10.000 kandidat shumë herë më të mirë se sa ky më kam si të marrë një zoti Meta ka patur shumë aludime, ndoshta. Fal, edhe fal tjetër. Vërtet ju thoni jo ka këta ka ta, po Tirana vuan probleme të jashtëzakonshme që i vuajnë padyshim mbi 90% e qytetarëve të Tiranës. Që nga trafiku që sot ka qenë një katastrofë, se më kam qenë detyruar televizë vazhdimisht, edhe deri tek problemet më elementare, domethënë. Kështu që
nuk është Tirana thjesht ajo që patjetër, por me që ju folët për por edhe forca e pushtetit është më e madhe në Tiranë. Edhe kapa që pushteti i ka bër të gjithë faktorëve të rëndësishëm është më e madhe në Tiranë. Demokracia në Tiranë ka ardhur tani dhe është vendosur, kështu që edhe këtu do të rivendosë. Patjetër, po kjo varet gjithmonë nga alternativa. Po pa qoftë Tirana percepton alternativën si përmirësim, me gjemin të Tiranave të alternativa ka patur shumë aludime zoti Meta. Ndoshta dhe spekulime, ëh. Po patjetër, disa se ju do të kandidoni. Po. Për bashkinë e Tiranës. Tani, se zakonisht politikani që nuk të lëshon fjalë nga goja, do me thënë është, do të kërë, jeshtë gjerau mi vështirë në botit e të shkullësh një, do kandidosh apo jo? Tani, unë jam kryetar i partisë Lirisë. Jacques Chirac u erdhi në krye të vendit nga shumë njerëz vinë nga këtu. Mimi tani Franca ka historinë, sa jo edhe bot edhe pjesa e tij. Është nuk është ky, nuk është ose nuk vin. Më fal, nga ose nuk vin nga kryetari i bashkisë, nuk vin ardhur. Më fal, nuk ka rëndësi kjo. Ky nuk është një plan i im. Pra dhe as ka qenë, dhe as nuk është një plan i im. Absolutisht, e para. Pra është thjesht një spekulim. Po tani deri sa një kolegu jon i përbashkët ka qenë ndërkryesorët në promovimin e tij, nuk po përmend emrin se ju e kuptoni vetë. E kuptova për. Jo, nuk ka asnjë rëndësi, ai ka drejtën e vet. Unë besoj që opozita ka shumë kandidat të aftë për të bërë zot, jo vetëm për të fituar, që nuk diskutohet, po edhe për ta ndryshuar Tiranën dhe unë do të jap mbështetjen maksimale. Mund të them diçka me që bëtë deklarat? Me shumë modesti mund të them që opozita ka shumë pak kandidat që mund ta bëjnë këtë detyrë dhe mendoj që duhet të jeni shumë të vetëdijshëm dhe shumë përgjegjshëm që duhet një kandidat ndryshe nga ata që ju keni. Dhe unë prandaj thashë mund vërtet ju mund keni unë nuk kam një kandidat. Ju mund keni politikan. Jo, zoti Meta po them. Nuk mendoj se vetëm them diçka. Ju mund keni politikan shumë të zot, ju mund keni njerëz shumë të mirë në partinë tuaj, siç mund keni Partinë Demokratike. Profili i kandidatit të opozitës së Bashkisë së Tiranës do të jetë krejt ndryshe nga figurat e shquara politike të Partisë Socialiste, të Partisë së Lirisë apo të Partisë. Mendimi im, Partisë Demokratike. Jam dakord me ju. Duhet një figurë e cila të frymëzoj. Nejtan, unë nuk përjashtoj dot dikë, pra them që nga partit nuk ka dhe tani do gjem diku tjetër, sepse më duket. Fundja është dhe kosto që marrin. Fal. Kjo është një çështje që do ta tregoj procesi. Një proces sa më i hapur edhe i ndershëm, çonte zgjidhja më e mirë për të gjithë. Me që jemi pak herët për të, doja vetëm për të datën e zgjedhjeve, presidenti i ri Begaj ka filluar shqyrtimin e datës zgjedhjeve dhe i ka kërkuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që t'i jap rezultatin e zgjedhjeve të 2019. Pse? Ndërkohë, nuk ja ka kërkuar, nuk e di pse, po? Për të ndërkohë që në presidencë ka një dekret që zgjedhjet e 30 qershorit nuk ekzistojnë, nuk janë të ligshme. Si e konsideroni ju këtë kërkesë të zotit Begaj? Them drejtën, nuk është se jam shumë informuar për këtë kërkesë, a është në të drejtën e tij të përmbushi detyrën e tij siç e gjykon presidenti. Siç po e përmbush, siç po e përmbush. Po, presidenti në bazë të dekretit. Siç po e mbush, sepse dekreti është i presidencës, i institucionit presidentit, nuk është i Ilir Metës dhe i. Jam shumë dakord. Tani ai është në të drejtën e tij ta përmbushi siç e gjykon më mirë detyrën e tij. Rëndësi për mua ka zgjedhjet. Edhe duke injoruar dekretin e presidentit. Fal, nuk ka rëndësi fare. Për mua ka rëndësi zgjedhjet të bëhen sa më shpejt. Pastaj po tjetë për dekretin tim e njëroj më shumë se kushdo, a i që ishte i shqitur dhe i shqiti zgjedhjet lokale, Luzim Basha, që më kërkoj datën 13 tetor, për t'ikur nga halli i përplasjes atje, edhe jo, nuk u regjistrua këqëzë, jo zgjedhje, nuk u regjistrua, se se Rindë Edi Rama të regjistroj, si që u regjistrua Partia Republikane, Partia Agrare, Lësia, etje, etje. Kështë që, në qëfë se, po themi e njëron zotria, po mirë bën, kur ma e njëroj e i, apo jo, që ma kërkoj, apo jo, i zoti punës, kur në la dhëndër i padasën, apo jo, që të këtë me kryshme? Tani, o të di, oke. Zoti Meta, në fakt ne folim gjatë të po duke shumë e vështirë që Edira me të largohet nga pushteti. Kam pështetje shumë të madhe ndërkombëtare. Ai thotë është legendi. Ka mediat me vete, ti jemi realistë. Po ti ketë. Ka dhe pushtet absolut të gjitha i ka, po. Po tani nuk janë pak këto. Po ti ketë. Çfarë ju bënd të mendoni që mund të mposhni Ramën me gjithë të avantajet tjera tjera, dhe ishte pyetja ime, po në fakt një miku ju në, që e njëvë dhe ti dhe ka qenë dhe miku të ndi afrët, më shkruen do një dhe më thotë,
Ure, mos kalon me Edi Ramën prap ky. Dhe beta taja përrinë këta, edhe 100 vjetë të tjera në pushtet, dhe vetëm doktor i shkret e ha në këtë histori. Tani, unë duhet të temë dy gjëra e para. Një mëndje e Nikol Vixit, mund të thë. Ja, fakt, s'ka lidi. Êshtë mëndje nga Durrës. E këtë? Mëndje nga Durrës. Nga porti Durrësit. Nga Elbari që ashej. Tani, unë nuk dalohem për të shkuar ande nga frynera, por besoj se gjithë... Pa le më tani, ma lërë më tani. Ata të japon në shpikimin tim tani. Oke, oke. Ishen lëvizin e djetëtorit, por vajta me freshin, më angazhohë me freshin, kur gjithë shkonin me Partinë Demokratike. Pse? Sepse mendoha që Shqipëria nuk ishë nevoj vetëm për një alternativë demokratike e tjerë tjerë, dhe nuk pëlqeva një lojë revanshizmi që më duk mua që fillojnë ato momente. Kur të gjithë në Parti Socialiste thonin nuk do t'hy me referendum, referendumin e 94-s, sepse do të fitoj doktori edhe tjerë tjerë, vetëm u me Luana Darkë më thonë do t'hy dhe do t'fitojmë. Si do fitojmë ne me ato mitingje që bëhesh në atë reke përsysh, e ti e tjerë. Do të hymë dhe do fitojmë. Nuk është ashtu si që e shikonë jo. Dhe doli pikrish ashtu. Në gjitha kohët, unë nuk shkoj nga është pushteti, nuk shkoj nga është erë, unë shkoj nga është e drejta dhe ande nga më thotë besimi im në bindjet e mija. Edi Rama është në një rrugë kriminale në aspektin në shtetëror, në aspektin shoqëror, ka kriminalizuar familjet të tëra, komunitetet të tëra, ka marrë më qafë shumë njërës me politikat e ti, të mbrapshta, është në një rrugë kriminale në raport me interesin kombëtar dhe me interesin publik, kështu që ai është i pashpresë në këtë rrugë. A do bëhet, sa do bëhet, se s'ka qa bënej, tani ai do shpiki lloj-lloj marrëzirash, por është në është në grahmat e fundit, nuk ka mbaruar koha më e mirë Edi Ramës, dorësa për shqiptarë do të vinë ditë më të mira dhe do të vinë shumë shpejt. Do të vinë ditë më të mira për shqiptarët, thotë Zoti Meta. Po, e kam besim të gjë. Si kundër se, kështu thonë shqiptarët për njësisht e gjithë, prisni shpresoni e gjitha, por ne shumë po ikim në këtë tranzicionin si që filluam, tranzicionin e math 32 vjeçar, që nuk dim se kur do të mbaroj Zoti Meta. Me... Kemi në një... Letë në këthet në imësim të një gjithë rëndësishme. Ja, unë dhe vetëm, me qënë se u përmënd Miloševiqi këtu, thashtë të bëjë një krasim të shkur të fare, mes Miloševiqit dhe Vučićit dhe Sirjedim edhe Ramës. Se zotim e të thaj që edhe Miloševiqi ishte një regjim, dhe ishte një regjim, dhe një regjim që i përdorët e të gjitha, nga krimi, edhe ushtrinë, ma dje, të gjitha institucionet, dhe shtypte drejtet e opozitës. Dhe urzua nga opozita me mosbindje civile, dhe ne e mbajmë fare mirë se si u faktorizua Drashkovic në atë koha që i zuri dhe vëndin. Por kishte një faktor, Miloševiqi, që ishte kundër, që ishte përëndimi. Përëndimi kishte filluar të investonte të opozita serbe dhe mbështeste në shdoj gjithë, dhe dhe sa urzua Miloševiqi. Sot, Vučići është ka të njëti bështet si Miloševiqi. Ka ndërtuar të njëti mekanizm si Edi Rama dhe si Miloševiqi atë shumë. Që i ka gjitha institucionet, por nuk mund të rëzohet, sepse nuk ka opozit që rëzohet, që është e përqarë, sepse është përëndimi i cili e mështet Vučići. E një të situatë, është edhe Rama, që është i mështetur totalisht dhe përëndimi, dhe nuk mund të rëzohet. Nuk e shohë, po, nuk e shohë të një të në situatë, për kundërëzi, kjo situatë ka qënë deri për para një viti, po gjërat kanë ndryshuar në Partitë Demokratike, kanë ndryshuar edhe në opozitë, akoma më shumë, edhe do ndryshojnë çdo orë edhe çdo ditë në vijim. Të nderuar teleshikues, me kryetarin e Partisë Lirisë Ilir Metën, isha mbrëmjen e sotme, emisioni që hapi këtë sezonë. Është njeriu që ka vendosur jo pak në fatet e këtij vendi në këto 32 vjet.
Edi Rama, me do i diskutuam e të gjithë, por shteti aktual e di mirë këtë gjë. Ndaj dhe konsiderohet. Unë nuk e di mirë sa e di Berisha këtë gjë, sepse opozita, vetëm me Ilirmetin ose vetëm me Berishën, është si luftë lastikesh. Me e kështu të luftosh me lastikje. Të presim. Ky do tjetë sigurisht një vitin zetë. Zotë Meda, unë të falenderoj shumë që ishe me ne mbrëmjen e sot. Faleminderit edhe Ylli. Okej. Okay. Ke më shumë besim. Faleminderit. Ti takon edhe asaj Trevës rilindjes vërtet. Te pjesa e Vendi i Vogël ka mbetur ai të gjithë. Po. Vendi i Vogël po me mësime të mëdha. Po. Ja. Im Zot Noli ka qenë nga aty Faik Bekoni. Po, ke gjithë Petronin gjithë. Faleminderit shumë, ë. Të nderuar të shikuesë, ne do të shifemi bashkë përsëri të enjtën e ardhshme. Natën e mirë.